të dashur të reshikues mirë se erdhët në program. Naturisht që kanë dërshuar televizioni i ditve që jetojmë, pa dushim të animë prezentatorët televiziv, drejtusit e programeve, i drejtojnë një tjetër audiencë, por kolegu im, Lutfi Dervishi, sot në një status në Facebook, është munduar në 10 pika të rëndësishme të përcaktoj disa nga tëftuarit në studio të televizive shqiptare, të cilët a i i përsekton kështu, shohim në ekran, ja ku është, kolegu im, Lutfi Dervishi, i cili ka thënë, që tëftuarit televiziv në kanale qiptare janë bërt shumë të parashikushëm. Edhe pa hapur gojën, gjithë kushtë thuaj se e di që farë kanë për të thënë, jo, ata janë ftuar për të bërë skandal, për të bërë shërë me njëri tjetin dhe për të treqër vëmëndjen që prodhon klikime dhe klikimet janë para për pronarët. Ata që juve ju duken në burime informacioni janë njerëzit më të pa informuar në vëndë. E ke nivën rre, thot Lutfi Dervishi, se përdorin 200-300 fjalë dhe duke sikur kanë shpikur rotën, provoni të pyesni për diçka që shkon për te i patetizmave. Gjithashtu, a i thot se janë totalisht paselqëm, fyëjnë të ftuarit, fyëjnë drejtusin apo drejtusin e programit, por mbi të gjitha fyëjnë shikuesit dhe digjuesit. Këta qënje janë të aftë për të treguar munges totale respekti për njerëzit që kanë rreth vetes. Unë, unë, unë janë të interesuar vetëm për të promovuar vetën dhe për të gënyër njërës duke u hequr si avokat, ekspert, ingjiner, mjek, këtu e kam parasysh për këflet, janë aty për të rëmbyrë kohën tëftuarve të tjerë dhe sigurisht edhe shikuesve. Për tëftuarit të e televizioneve, Lutfi Dervishi, kolegu im, i mënëshur, thot, ata janë gënë një petej për vëmëndje, nuk vrasin kur mëndje se qëfar të thonë, sepse qëlimi është vetëm të shihen, të jenë të pranishëm në shdo ekran dhe gjëja e fundit që u intereson është tema për cilën janë vëtuar të flasin janë shërgjini, thot a i, ata gjithë një bëjnë deklarata në citëse me qëllim në gjaldin e urejtjes, nuk kanë asnjë rast që të flasin për dialog, pa që edhe mirë kuptim. Janë të papërgjekshëm, kur ata bëjnë deklarata të tipit kodra pasbregut, ose kur përhapin rena o konspiracione dhe nuk mbajnë asnjë një përgjekshësi për ato që thonë. Janë të dëmshëm, disa nga këta palaco, thot lutë fider e vishi, nuk janë thjesht të bezdisëshëm, ose fyës, janë edhe të rezikëshëm pasime sa jesat dhe idiocit e tyre mund të shkaktojnë dëm të tjerët janë të mërzitëshëm, po bëhen të mërzitëshëm se po nëgjajnë deleve që i qeth i njëjti i bari, me gjithse nuk nëgjajnë nga pamja, duke cikur ledzojnë të njëtin tekst, riciklojnë vetën, pa thënë asë gjithë të interesante. Dhe arsueja numër një, thot Lutfi Dervishi, është pse producentë të televizivë duhet të mendojnë dyher për para se tiftojnë palacot në studio. Janë qesharak për fundona i, po ma djejë, asë për të qeshur nuk bëjnë ajtë shumë, sepse kufiri mes komikës dhe tragikës është neveria. A nuk është koa për ti rinovuar studiot televizive? Pyetja është retorike. Por përgjigja ime si kolegë është po. Do të duhet që të reformohet në përgjithsi televizioni që bëhet sot, sepse është një televizioni pa përgjithë Nga anë atjetër, ne mundohemi me shumë kujdes të izgjedhim tëftuarit, me shumë kujdes, me shumë kujdes. Producentët e mi, Rudi Feka dhe Irdi Zjari vuajnë jesh zakonisht me mua, sepse përgjësisht dhe jo, vetëm atere kur mendoj që iftuari ka diçka për të thënë dhe është uh, i qiltër në përgjësi dhe nuk e shfrydzon kohën televizive, a i vjen në program. Bëjmë gabime? Pa dyshim. Se nuk ishte fare vëndi për qitur mëndë. Uh, iftuarimi par është iftuar i vazhdushëm në program, sepse ka që të thot, ka analiz, a i është i drejt për drejt, shpesher i ashpër në mendimet e ti, por në televizion ka vënd edhe për njerëzit që flasin ashpër, por janë të qilëtër, jo të gjithë e përqenjën, jo të gjithë e mbrojnë, por ka shumë që e përqenjën dhe ka shumë që e mbrojnë dhe mbështesin. Nga Viena, Uli Manjani, vjen në studio. Ylli, ja përshëndetje, mirë se erdhe në program, si zakonisht. A, Doa të të tregoj, jo se ti nuk e di, por të të tregoj shikuesve statusin tënd të sotëm në Facebook. Ishte shumë interesant, mendova ta marë, bisedën tonë, pikërisht duke unë isën nga i status. Regjia do të tregoj në wall-in e math, ose më sakë ndoshta në në një, një ndarëse në programit, eksaksisht, dhe të lutëm, Landi, mund të ndjerësht dhe këtu që unë të ke mundë cita të sepse është shumë largë në prompter, dhe ti ju edini që unë jam qorë specifik, dhe me thë kam së zepo asë shumë afer, asë shumë largë nuk lezoj. Uh, shiko që a shkruan yli ti, thua, digjoni avokatët e lefter kokës që të kuptoni më mirë sa të sforcuara dhe krejt pa lidhje janë akuzat e formuluar ndaj ti. Lërin i moralizimet në bi televizionet ku bëhen këto shpjegime se nuk ju ndihmojnë për problemin. As kujt nuk mund të iqet apo t'i kufizohet liria pa ligjë, as më pak për qef të partive, politikës, apo qoft edhe për qef të njerëzve që kënachen me viktima politike as koka e turkut, as mishi për top, nuk janë logik ligji, ato janë hakmarje primitive. Lërin i dhe leksionet me konflikte interesi, seminarja në thes nuk futet, avokatët e vërtet mbrojnë klientin e tyre, për kur ngrenë në publik një qështje i shërbejnë interesit publik, dhe publiku nuk ka interes të paktën jo të njotët demokratikisht të shëndetshëm të burgose njërës për qefe partish apo për të ushqyër miletin me koha Turku. Digjoni dhe kuptoni thelbin. Nuk ka logikisht dhe shpërdorim të tyre dhe korupcion, në tjetën ko, naturisht, nëse ka korupcion s'ka kuptim shpërdorimi, viti i tret juridik, nuk ka korupcion pa marveshje koruptive dhe pa shkëmbim plaqke, viti i tret juridik nuk ka shpërdorim detyre nëse nuk provojë detyra e shkelur apo e shpërdoruar, nuk ka pastrim produkt e shkrimi pa provuar më parë kush është shkrimi që kreve, sa para nëzore nga krimi dhe si i pastrove. Nuk mund të bëj kompromiset të tila sistemi legal nda njëriu që e, hiqet si mish për top apo mdhiket, sepse nesër këj kompromis do të bjerë ty në kuriz. Nuk ka logjik tjetër. Kush vion të ketë qef të meret me mua, thot e, manjani, leta të bëj, por unë do t'jem me armisht e mi nëse kjo gjë i indodhë sot këtyre të inceneratorve, unë do t'a tyre pra. Do jem sepse kjo është parimi dhe nuk ka lidhje fare, po fare, mendimi im kritik ndaj inceneratorve nga i cili nuk kam hequr dorë për asni qast, mendimet e mia janë zyrtarisht të rekorduara në dokumentet e shtetit. Pyetja në këtë rast, yli është kjo. Praktikisht ka një Moment kaosi për ata që t'i gjojnë dhe shohin. Në momentin që t'i thua që ndaj Lefter Kokës është mbajtur një qëndrim jo i drejt juridikisht, ose aji është futur dhe mbajt i pabazuar në ligjë, Por ndërkohë ndaj inceneratorëve të paktën në studion tim e ke thënë që është një ngjarje e jashtëzakonshme, më të mërshme ja kanë e ndodhur mbas vitit 90, e, një ngjarje korrupsioni e Mirfield. Problemi është që duket për një njeri të zakonshëm që ndron në shtëpinë e tij, nuk është brenda çështjes së inceneratorëve, duket sikur ti mban dy qendrime të ndryshme. Më dëgjoj? Ok, uh, uh, yllit i më të mua, unë enkas nuk i futa një pikpytje e saj për ta lën me tre pikpytje, me tre, pik tre, me tre, me tre uh, pika që yllit i të aspegon dhe, uh, përpichemi të lidhemi me, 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 me yllin për sëri dhe të qojmë nëse ka zë, ose na të gjonë, uh, na të E bëra këtë pyetje sepse në fakt një njeri mund të dali në shumë pyetje uh, televizione në, në Shqipëri dhe nuk është fundi botës. Jo vetëm aq, po ti mund të keshë mendimet në ndryshme në televizione në ndryshme po që puna që ne bazojmi të kliria. Yli, më digjone më shë? Po, më të digjoj shumë mirë dhe të shumë shumë mirë. Perfekt. Pra, ka një problem për ata që nuk janë brënda, digjojnë televizion, nuk i din gjërat holësishme, duke si kur tim banë dy qëndrimet të ndryshme për të njëtë në qështje. Atere, të asërën në fare tjetë. Okej. Okay. Bëjmë dhe një përpjeke të pak të në taskaroj u i likëtë, edhe pastaj ne mund të kalojmë bas pak minutash në studi dhe të flasim me kandidatin e partijës demokratike për kuksin, doktor Admir Sinamati, shumë interesante. Kuksi ja vlenë një diskutim konkret, sepse rreth kuksit ka ndodhë një gjarjet e jarë zakonçme, migracioni, trajtimi me dy standarte, dërko zhvjetimi vëndit, propagandat, gjithat të tjera. Përpishemi dhe njerë për rrëllin, regjia, në qofë është e mundur? ok, bëjmë një përpjekje atëre për të lidur. Ka një problem me internetin, ndoshtë a yulli, po është, Viena ka gjithmonë internet të dobet, krasuar me tiranën të luta. Në në jemi, jemi një vënd e, ku interneti ka standart shumë të lartë dhe shpërthen në mënyrë të sukses gjithandej, gjitha dhe. Në qofë se më thoni që yulli nuk mund të kemi, pyetja ime vlen dhe si retorike. Por, po ju japë vetëm 4 minuta regjia, për një përpjekje serioze, okay, i api mundësit, i api vetëm një përgjitje të pak të në yudhi, sepse ka vlerë, e kanë bombarduar, direkt, indirekt, në uh, qofë se të mundë themi kështu, në rjetet online, për faktin që a është në disa televizione të ndryshme ku ka mendimet e veta kritike, ose jo, por pyet janë nëse, për të njëtën një një qështet madhe, ku inceneratorët janë një ombrel, dhe ku brënda, për veç të gjithë të tjerëve që dalin, që nuk meren konstatat nga spaku, që qarkullojnë në Shqipërien në botë, që nuk e ka ujra koma as i gjende, as i një gjëmë në këmë, është futur lefter, koka dhe si pas yllit, mbajtja e ti është jo si pas ligjit. Shojmë, yllit po, je përgjigjen se mund të në largohet me njerë, ti. Shumë e thjeshtë, vendimi për të ndërtuar incinerator, për të kaluar nga strategia me riciklim të këncinerim, ka qenë jo transparent, ka qenë jo transparent. Mirë. Atere, lejmërojë një yli manjanin që nuk do të mund të abim lidhjen, ne transportojmë këtë qështje për në javën që vjen dhe jurojmë që ndrim të mirë në vjen. Doktor Sinamati ka mëritur në studio, përshëndetje, doktor. Përshëndetje. Mirë se erdhe. dhe. Në pyetja ime e parë është, ka të bëjmë e faktin që kukësi qytet interesant, kukësi anët janë populisë gjuar dhe relativisht të tërheqër më duken, si me thënë, në sensin që të matin mirë, të peshojnë mirë, e, të mendosh që atje është, për shumë zoti, gjithë si kërëtar bashkje i, i momentit e kanë vëtuar ata dikur, do të duhet të, të bëjnë një ndryshim ata. Mendoni që një doktor i i qet, i but, i shtruar, le themi ju jo do më zëshmërisht agresiv, mund t'ja pi garancin një qyteti i cili do të dëndet kishtë e një ndryshim? Mirë më rëma, Adi, të falenderoj për ftesën, je i falenderuar edhe nga ndjekësit nga kuksis se momentin kur unë bëra postimin, ka shumë bështetje. Uh, Fillojmë, pytja është direkt dhe përgjigja është direkt. Ka një një postulat në kukës që burri mirë kur nuk ngutet, jo për i frike, asë për i tutet tjesh i but, tjesh i qet, tjesh i urt, tjesh i matur, është cilësi, është veti e lumës në përgjësi, e lumjanëve në dëqanti, sepse i ka provuar jeta, i ka provuar koa, i ka provuar betejat e ndryshme me, me kushtet në cilat ka egzistuar njerëzimin atë të treva, përshka që të ndryshme qoftë natyrore, qoftë edhe njerëzore. Kështu që populli kukësit ka gjithë vetë të kandidati i opozitas, shëf vetë vetën dhe dëmë bështes vetë Okej, okay, atëre, tre pyetje që më shqetësojnë për kuksin. E para është, tani më nuk është një fakt, njën nga ambasadorët më të sukses shumë britanik në Shqipëri, diplomati vërtet i nivelit shumë të lartë, për disa shumë vjetë për para, shkojnë kukës bashkë me zonjen, aty e takon një burë, kur akoma nuk dije që djemë të kukësit ishin në Britaninë e madhe, dhe i thotë, ambasador, unë jam mirë njohës, sepse thotë, gjasht djemë të mi janë në Londër. ambasadori u qartë, ishte një realitet i shumë i jashtakonshëm për të, jo se nuk e din të ndoshta, po dimensioni, shpopullimi në kukës ka një tablo të dalushme. Pyetja që bënë gjithdo kukës janë, po dhe gjithdo shqiptarë është, a mund të rivitalizohet ajo të rev, ajo qytet? Absolutisht e mundshme, e realizushme, së paku të ndalet shpopullimi ka disa arsye për të cilat ka ndodhë kjo fenomen, një fenomen trishtues, një fenomen tipik shpopullues, por arsyeja kryesore është distancimi i qeveris ose e, largimi i qeveris nga nga kuksi. Vëdhe në largimi ose push, të pushuarit e interesit qeveritar për kuksi dhe me thënë, distancimi nga kuksin falë mos interesimit, ose falë uh, një pengese, një uh, tipari diskriminus rajonel. E themë me bindje, me vërdetësi, sepse faktet flasin vetë. Kuksi dolin nga izolimi geografik të pakten në vitin 2009, kur u hapë autostrada e kombit, pra një mija kryesore e lidhë se Shqipëri i Kosovë, nga e cila përfitoj edhe rajoni i kuksit në falë kësaj e madhore. Vetëm pak vite, kuksianët e shjuan këtë vebër madhore, dhe me njëherë pas rivendosës rikësimit të majtës në pushtet sektit të rilindjes, kuksianëve ju vun një tra, ju vun një, një derë, i portekuj. Pavarësisht të reagimit, pavarësisht të ndërgjegjes, revoltës së kuksianve, përsëri u gjetën mekanizma që ajo port tjetë një port e mbyllur, qoftë edhe simbolike. Ja. Pas taj, interesimi i qeverisë në projekte konkrete, së paku projekte punësimi, projekte mbështetëse për qeshtjet sociale, Mi të thuet një fakt se më njerë pas rrëven rektimit majtës pushtet në kukës, i janë lërguar në rajonin e kukësit, janë lërguar nga skema e ndimës ekonomike 20.000 familje. Êshtë një një, një shifër 20.000 persona, pësoj, po. Êshtë një një shifër... Kataklizmike në njëse. E, një sens, e se, madhe, 20.000 20.000 është një qytet i vogër. Jo, jo, po, 20.000 persona. Tani, në kukës nuk ka asë një projekt të mirë fillt, punësimi, gjithë shka që është bërë në kukës, në rajonin e kukësit, në përgjithsi, është bërë thjesht dhe vetëm disa investime me bazë të mirë fillta elektorale dhe përfituse korruptive. Pretendojët se në kukës janë, e kam të gjuar nga rivali, nga ishë kryetari i bashkisë Kukësit, që në Kukës qeveria ka injektuar në një sasit madhe para shrët 100 milion euro. Para mendoni ndoni nëse këto para do ishte vërtet do të ishin levruar në rajonin e Kukësit, se që farë bazë financiare për ndërtimin e një jetë normalin në Kukës do të ishte. Por e vërteta është krejtë ndryshe dhe largimi masifë i trivet kukësit nga vendlindja është falë dhe vetëm këti projekti o gurëzi me qëllim diskriminus ndaj asaj treve. Flasim pak për mentalitetin e drejtimit. Për para, shumë vjet për para, kur Brojka ishte në Tiran, kretari bashkisë Tiranës, dhe pastaj u zëvëncua me Zotin Rama në qytetin e Tiranës bëjë një diskutim se, se me thënë Brojka nuk punon të që të mos vjetë, ndërsa të tjere të punonin për të vjedhur. Si me thënë, bëjmë ca pun, për dhe të vjedhim, se që nga një mentalitet modern. Dhe këshu u lithë si një binom antipatik autoshkatrus për shqiptarët, e, që ti nuk mund të vëshpun pa vjedhur. I, kam një pyetje, duke patu parasysh që kukësi është aji që është me ato problematika që ka, e, naturisht me atë kërcenim të shpopullimit, me problematikat e punësimit, e të gjithë elementet e tjera, vjen një kryetar i ri bashkije. Zësi në madhi, mund të udhiqet në një qytet të animë, mund të bëhet mirë në një qytet pavjetur? vjedhën? E mundur plëtsisht. E ashtë prim, primare, do me thamë, këj qëndrim në raport me, me pushtetin, me, me mundësin që tje populli për t'a drejtuar atë. Duhet të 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 djetë mirë dhe të shifet qartë, mëndësia në raport me karigen e pushtetarit në raport me mandatin. Ka dy qasje, une kam sa edhe në vend tjetër, që ndryshon pushteti ose administrimi i pushtetit kur ke synim, kur ke motiv, kur ke filozofi shërptori, ose krye shërptori në rastin e kryetarit një bashkije, në raport me me filozofin e sundusit e njëriut që mendon e mendon veten si perandori, shefi po, Shefi, po, dhe e përdor të gjithë terrenin për ta shfrytzuar atë. Mendësia kolonizatore ka kohë që uh, në Kukës dhe kjo mendësi dhe përfitimi që të përdoret gjithë shka në funksion të pasurimit të palitëshëm, vjen edhe si rezultat i mos njojës konceptit përkosisë së jetës. Uh, unë përshka edhe të profesionit, edhe të formimit tim, e di se njeriu është t'i përkosht. Gjana përkos, nuk është gjasin shumë. është t'i përkosht. <laughs> Dhe sensi pasuror, material e tjerë janë të të, të pami për të plëtsuar vetë vetën. Ajo që e plëtson njeriu është misioni vetë, është qëndrimin në raport me njerëzit, për njerëzit, për, për vendin, për kombin dhe për rukëtimin njerëzor dhe human bi tokë. Dukë si në madhi, duha të bëjë një pyetje në fushat, në në e madhe që bët në stadium dhe që ishi të gjithë, që ke gjatë duhet të thëmë, po pranohet në rastë konkretet në gjarive të kësaj natyre u tha që ndryshimi është në duar të tua. Si një slogan i cili më duket shumë i rëndësishme. I rëndësishme, pse? Sepse ju ja kaloni tani barën e vendimit, njerëzve të zakonshëm të këti vëndi, ndryshimi është në duar të tyre për shkak të votës që ata kanë. Por duket si kur, ju e ikhni, pra gjithë kandidatët e eqin pak vetën nga, nga, nga një ekuacion gjithë përshirës, pra ndryshimi në duar të tyre, vota, po ndryshimi naturisht Teknikisht dhe duhet jeni ju, naturisht që jeni ju. Në këtë prizëm, duke patu parasysh që ka një lojt qetsi, është e dyta erë që rivalet tuaj të, të majtë edhe në zgjedet parlamentare, kur kështë një entuziasm, sa po kryon të frym opozitarizmi, mbas një përgjumje, do shta konspiracionin, do shta sabotimit, duke di, ju zgjithmi. E, ata ishin të qetë, i shihje që ishin të qetë edhe në fytyrë, muskulatura e, e, e qetë dhe fytyrës. Në një loj kuptimi, tani ka fëlluar bëtë pak merak velia i në Tiran, po pjesa tjetër është ap, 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 apendiksles, por e qetë, relativisht. Pra, nuk mund tja kërkoni të gjithë duarve të njerëzve, të të duhet që të thoni ju pse duhet bëhet ndryshimë. Uh, keni ju kontakt me të gjithë njerëzit që janë në atë qytetë? Dua të qytet? Duhat, keni ndërmëntit takoni të, të gjithë? Uh, slogani ndryshimi është në duart e tua, duhet shifet edhe një kontekst tjetër. Nuk është thjeshtë që vetëm qytetarët mund të bëjnë të mirën ose mund të mbajnë peshën e përgjithsisë. Uh, për këtë janë përfajsusit politik, ato që i kanë dalë në balë kësaj pune, dhe ne nuk jemi thjesht dhe vetëm disa persona që në nëzori rasia apo në nëlshoj në katapulta. Ne jemi njerës që kemi marë për sipër që falë uh, për dispozicionit tonë qytetar, intelektual, kemi shëndruar vetëveti në misionarën këtë përqes. Ne jemi të gjithë kandidat që dalim nga zgjedhjet njërfilta politike brenda vetëvetis, brenda partijis demokratike, sepse kemi kaluar procesin e primarëve. Rastin konkret, unë vim me votat e një mi demokrat dhe kuksian, dalë për balë në teren, për t'i përfajsuar ato, për t'fituar për ato, për kuksin dhe për Shqiprin. Ne nuk e shojim fushat elektorale lokale, tipike, sepse po t'i shojsh kualitetit që garajnë si vjet në gara për pushtetin vendorë, janë gjitha kualitetet e se kanë marë votbesimin e antarësisë së Demokratike vinë edhe nga fusha uh, specifike të shërbimeve të ndryshme nga nivele. Pra janë njerëz pa të kaluar të keqe. Nuk, nuk pa të kaluar të dyshimt. A, sita e demokratëve është si të holh. Nuk nuk kalojnë dot. Janë shumë lumtur që u bënë në fund e holh. Personat me disa emra ose me njerëz që ndryshojnë emra për të ngaruar për pushtetë. Demokratët janë, janë konsoliduar, janë pjekur si janë tarësi, tashmë 30 vjeqare një piesë, shumë e mirë, dhe dinë kë zgjedin, din kë vend dhe përpara për, për t'ju prirë drejt fitores. Unë dhe shumë kolegë, po thuj të gjithë kolegë të mi kandidat, kemi dalë nga kjoj proces dhe përveç se duarve të elektoratit, ndryshimi është edhe detyrim i punës tonë për ditëshme, i angazhimit tonë konkret në fushat e elektorale për ta bindë e, qytetarin se ajo për cilën ne po investohemi në qëto minut është e drejta, është detyr dhe është përgjësim bitë gjitha. Doktor Sinamati, unë këtë pyetin një do t'ju petani e bëjë shumë rralë. Ja kam bërë Ramosha Radinajs, ja kam bërë Albin Kurtic, nuk ja kam bërë asë një njeri u në Shqipëri, në rangje të larta. Uh, doktor, do të fitosh, garo nuk u uh, kësë? Unë kam hyrë për të fituar, e kam bindje fitoren, e nuk ka zgjedhje të dytë. Unë nuk kam luksin të humbë, të humbasë jam i detyruar të fitoj për qytetarët dhe kuksit, për kuksin dhe për Shqipërin. Nuk është thjesht një betej lokale, unë e shofë për te një betej lokale, 14 maj duhet të sjellë Shqipëris cagun e ndryshimit madhë. Nuk mund të ndryshoj as kuksi, as një qytet apo zone Shqipëris, nëse ne nuk përpichemi me mishë me shpirt për të ndryshua realitetin, për të përmbysu regjimin i cili ka bajt peng Shqiprin gjatë gjithë të tëre viteve. Doktor Admir Sinamati, juroj sukses në garën e... Jo falendër. ...katër që ishit në studio. Kukësi është qytet i rëndësishëm, e gjithë zona ati e një qytet i rëndësishëm për Shqipërinë, Unë shpresoj shumë që ju të gjeni një mundësi për të abindur atë njeri unë që të heqi atë se na, na, na shkatroj nga gjepat, të kalohem 700 herë atje dhe... Mm është e pa imaginushme ajo që ndodh, është një, një arrogancë ta, shumë e madhe. Ndryshimi do të bëj bashkë me heqjen atyre dy pengesave. Sa po morët votën time si shofer? Ëh, <laughs> uh, faleminderit për mbështetjen. Tashu të rishikues pas pak minuta do të flasim pak për propagandën. Sa e sofistikuar, e, e hizer por shpeshherë që zë zëvënd sidomos të njerëzit e zakonshëm cilët nuk kanë shumë ko për t'i kushtuar shumë vëmëndit më detajeve, e marin lejimin të plot, të ma, si që vjen, si që del për para, më sakt. Ju duhet t'a dini që e, syri është një televizion opozitar, jo vetëm që nuk e ka fsheur këtë, por e ka patur gjatë gjithë kohës krenari që i flet e, njerëzve opozitar në këtë vënd. Për është era e parë që në Shqipëri, opozitarët, cili të qëfshin ata, të përkoshëm, të ndryshuar, nesër mund të jenë pushtet, sot janë ata që janë, kanë një stacion televiziv. Do të kishtë e qënë skandaloze për Shqiprin, që opozita në Shqiprin, mos ketë një televizion që e mbështet e kupton edhe shërben si zëri i opozitarizmit në vënd. Në, në këtë këndvështrim do të kisha sugjeruar ta shikni syrin edhe në vazhdim për të kuptuar pozicionimin e ti, edhe në një kuptim një loj mos kompleksimi për të mbrojtur ata që janë pa pushtet, të pa fuqishëm, pa zë për momentin në Shqipëri. Në basë pak minunër, do të flasim për, op, op, për op, prapa, propagandën, do të flasim pak për dhënjen e, e dhënjen e, pastrimin e sheshit me koncesion, sheshit së sheshit, sheshit më të rëndësishëm, dhe për këtë shkak do të vi një njeri cili nuk është asi, asi majt dhe asi djathë, mrekullisht të kështë thënë, por është opozitar, një lojë kontrapedali tipik si që na qëlon që të jemi vazhdimisht, tuk e paguar kosto naturisht. Aji është Andi Tepelena, i cili vjen bas pak, pas ta du të flasim pak me Alba Kepin, në në fund fare, du të flasim, do të bëjmë një intervjiz të orës të vonë me ambasadorin Agim Nesho. Bëjmë një dërëjë të shkurë të publizitare dhe pas ta sërish në program. Mirë se u këtë në transmitimin tonë të drejt për drejt, Andi Tepelena, aktivist, kurator, menager arti, është në studio, Andi përshëndetje, mirë Shumë interesant dhe i referojmë gjithmonë rjetëve online se aty kuptonë disa elementet të njërë të atyre që duan të shprejë, disa elementet shumë interesante. Ti për intervjistë në sot me the që ti ke bën një përpjekje personale duke që në atyrë opozitare, po me gjitha të që të mos krasifikohesh si vetëm i majt ose si vetëm i djath. Si kjo kjo? <laughs> për shkon in kjo përpjekje? Për i të intelektualin përgjësi nuk do të bi në gratskën e, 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 e kategorizime, të majt, kategorizime të majtës e djath. Dhe më thënë, janë jan, për mua, janë ka ngelur disa kategorizime klishe, dhe më thënë. Dhe kemi, si kemi probleme në si shqoqëri, kemi probleme me demokracinë, gjitha përfshirën e grupëve të interesit të, të, të qytetarëve në në debatet publike. Kjo është mi gjitha. Pra, zjerimi hapje lojës demokracisë. Dhe aty ka vënd pasaj për gjithë, për të gjithë kategoritë e mundshme të majtë, të djatë, liberal, konservatorë, me gjitha të ojë jemi vendi vogëllë <laughs> <Dukë, laughs> kemi pak realistë. Dhe në kemi luksin të ndajmë i shqiptarën but, të majtën dhe djatëm. Për që të shumë sofin... vështirë, i shtojt dhe pasionit dhe pasaj gjysma kundër gjysmës? Nuk shkon këtë punë. Pra duhet një koezion social. Dhe, ato pika që nga bashkojnë të kohezionit social janë kushtetuta, janë lishmëri institucionet e forta, janë qështë që e prejkë qytetarën e përdiqëm, le themi. Në ekranin e math, regjia lutem, Landi, duaj që të mjapësh ato fotot që ju kam përgatitur, një foto e një kulle, duaj të fraspak për propagandën, dhe sidomos kur propaganda pa dashje ose me dashje bëhet e vështirë dhe ndihmon njeri për të cilin ajo po kundërshton. Pra, kjo është një Kjo është një nga fotot me të cilat akuzohet kretari bashkist Tiranës ose kreministri që e kanë uh, uh, kullëzuar qytetin e Tiranës. Mirë po, për një sy, i cili e shekhtë vetëm si fotografi, më falë, këj qëllë i bukur, ky shesh i cili po lajët, me këta fmit vejgjel, me flamurin e bukur që është në cep, opera si një vënd përëndimor, dhe këto dy ndërtesa që nga pikpamja arkitektonike nuk mund të thuar që janë do dëshmërisht të shëmtuara. Të më të natoj janë aty, mirë do ishte të mos ishin, sepse gjithë retherotull janë shumë të ulta, këto kanë ndalë pak se i pyk, po në qovë se ti dëshiron të bësh të, të sulmosh kretarin e bashkisë tiranës, më duket se kjo nuk është do zgjidhja e duhur, jo? Jo, nuk, nuk me ndojë se të tishtë se duke së kemi fobi nga, nga kulat. Gjithë kemi, kemi, kemi shëtitur në Europë, do më thënë dhe kulat kemi parë. Diskutimi sotëm që bët është ku do të vendosin të kulat. Pra, vendosin në një qëndër urbane cila ka ndërtesa të ulta, apo është pran monumenteve të trashimis kulturore apo duhet një zone veçant e dedikuar me destinacion komerçal, si që mund tjetë. Pas kuqani për shumë, të jeshtë falur shumë. Pas e tjekë shumë. Shum. Fundi pra, i, i Beteja sot në është për për të shpëtu atë që mund të shpëtosh sot nga qëndra historike e tiranës, nga memori, identiteti e onë. Dhe kullë dzimi i kësajt, kryon pastaj taj një, një arkitekturë kaotike dhe, dhe konfuzionale dhe kjo bën që të umbasim adënën e, e ton identitare, dhe më thëmë. Ka të një lojë selektiviteti të pa drejt të atyre që duan të bëjnë të kundështojnë propagandën pa dashje, Po ndërko, ata meren dhe të me qëndrën dhe ndërko këndi i marjes kullave shumë i bukur me atë qëllë gjithmonë që të të vjetë një filter dhe një janë blu si kjo bluja i me nga mrava. Po ndërko, ndërko, kretarit bashkis mund t'i tregosh një tjetër tiran. Kjo që do t'ju ju themon tani, fotografit e cilave i kam për vetë për ta kundërshtuar qeveristjen e ti të tiranës. Ja për shëmbull, në një, ke 21 e është restauruar një shesh brënda palateve, afer spitalit Gjermanë, është restauruar, janë harquar paratet taksa paguzve shqiptar dhe këto janë pamjet për t'i tërguar kryetarit që ja urdhro. Kjo është, këto janë punimet në këtë shesh për cilin janë harquar para. Dhe këto punime, sot e kësa e dite, nuk kanë përfunduar naturisht që janë punuar keqë, është e kjartë që nuk pastrohet aty, jo vetëm maqë, por pamja është karakteristike edhe Afganistani i ka pamjet më të mira, janë tjekur dhe digjen zjare të vazhdush me pikrisht në vëndin ku duhet të ketë parking, ajo shufra metalike ka qenë mbrapa, por e ka marrë një makinë për para, dhe kështu me radhë, pra praktikisht për ata që duan të bëjnë opozit, kjo është tirana, para zgjedhore, si që pashun. Varet, qëfar këndvështrimi eshe, me qëfar qëllimi eshe, ku i dëshiron të flasësh, pse nuk bëhet kjo opozit? Shko, kjo përse ka të bëjë dhe me taktikat e komunikimit vizual. Dë më thënë gjithë janë ekspert në fushën e komunikimit vizual. Unë e besoj që kjo opozitarizm është, është, është i sinqert, le dhe themi, por ndë njerë bjene një gratëskë Të, të manipulimit imajit. Dhe këtu egzistoh një risk i vërtetë, dhe më thënë, sepse mund të kthejt kunder, pra ti kërkon të bësh opozit, por imajit fletë të kunder të nasajt, pra si që thëjt ti me qelin blu apo me një pami që e nxjerë nga konteksi dhe nuk përbënda një problem gjithësi. Pra duhet kuruar, duhet me nduat një imajit për para se të hidhet në rjetë, pra për para se të komunikoj. Kërë që ndë njëherë, shpesh kemi të bëjmë edhe me një Për mos ta luetur, do më thënë, aqë barë zi realitetin për por duhet kesh informacionin mbrapa atit ati të imajit. Oke, okay, regjia, nuk ka nevoj të abëjmë të njëti nga bimë për cini për flasim, që nuk e duham këtë të kullave. Eh? Kullat në Shqipëri ishë një, një njërje jo e mirë, ajri i tiranës është jeshtë zakonisht i ndotur, përveç kësaj, Andi është bër i njohur, është raportuar për dhënjen me koncesion nga bashkia tiranës kërtari vedijaj për pastrimin e sheshit kam dy pytje që më shkojnë paralel me njëra tjetërën. A, nuk mund të apastronë të bashkia minimalisht sheshin e vetë qëndror të cilin e ka ndërtuar dhe shitur me aqë pompozitet dhe bë. Kjo historia e koncesioneve tani më nuk është një njarje e, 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 e rastësishme, si me të një dhe të më mësë është për e vlerësushme. Me koncesion është dhe gjithë Shqipëria. Gjdo aktivitet në Shqipëri është dhe me koncesion manie kanë këta njerëzit me pushtet në raport me koncesionin? Pse e bëjnë? Shqivadi, është një kontrat shërbimi në rasin e pastrimit të sheshjes Skëndërbej, pra nuk kemi të bëjmë e një koncesion, okay. dhe fjalla koncesion është bërë pak shu në njerë dhe nga gazetar, Inflacion, inflacionuarështë, në përdojë më njërë, në në thënë, jo me vend, apo partneritet privat-publik, kontrat shërbimi dhe pyte që ishtronë në këtë razë, më thënë, a ka pasur një sepse do në partë të temat e kontratës, do Aty flitet për pastrimin, mirëmbatin e sheshe dhe menagjimin. Dhe këtu, si që kam theksuar në një intervjës, që këtu flitet, këtu fshe, djali fshjet të këtë detaj, do më thënë, tek menagjimi. Bashkia nuk e bënë qartë për qëfar menagjimi e bëhet fjallë, do më Do shta janë qoftet e... e Mundet të janë qoftet, dhe? sepse ato bëjnë para qoftet. Qoftet e bira bëjnë para. <laughs> edhe dimensioni publik i sheshit, pas taj do humbi sensin, në qëfëse këthej një një shesh për konsum, dhe këtu nuk ka zëtë keqe, pëse mund të bëhen festa, nuk pra gjykoj asë qoftit, asë akin, asë birat, nuk ka zëtë keqe. Por ama se sa eventet do bëhen, ku është dhe bën, uh, kur të realizohet këto? Uh, sa që farë përfiton publikun në bitë gjitha në rase e merë një privat uh, uh, menagjimin e sheshit të Skëndërbehu? Pra unë duat di, ku shë janë kostë të që ka bashkia sot për mirë batin, dhe menagjimin e sheshës këndër B, duhet të dimë, qytetarë. Ne pagojmë taksët dhe për këtë sheshë sa... Sëpse gjithë pagojmë taksët, fundja janë një ushtri e tërë me, me dërmarje e pastrimi e tjere, ne pagojmë taksët për pastrimi e tiranës, dhe ajo që sheshë jo në për nga simbolika, për nga rëndësia historike kulturore, dhe është sheshë jo vëtë i tiranësve, por sheshë i gjithë shqiptarëve, është i shqiptarëve të Kosovës, të Macedonisë, të Malitëzi, të qamëris e tjerë, sepse janë dhe plakat aty atere, ky shesh u jep ka këshu mletësish fare me një privati, të që ishtë pashkja që ka e pa aftë atere, nuk ka fuqi punëtore, të ta thonë funde, nuk arrin të plëcojnë kostët për pastrimin në mirën batin, ndërko fare mirë e dim që janë rritur taksat edhe bugjeti i bashkisë është fishuar dhe dalin dhe projnë, si mbas dhe asa që ka deklaruar Arion Velia, atë e pësu u dashka tjep një firme private, Ti ke qënë gjithmonë një aktivist, ke qënë gjithmonë, ke majtu gjithmonë qëndrime të ndjeshme opozitare, naturisht je pjesë e grupit të artistve të këti qytetit, të këti vëndi, me ndjeshmërira, caktuara, edhe Pake. fatësh kur një qytet ka njerës të cilët nuk janë të përgjumur, letargjik, ata flasin, ndonjëherë kanë të drejtë, ndonjëherë njëherë s'kanë, po japin shumë energi, japin pasion, pasion. pasion. shiko, cila është për ty Cili është për ty elementi më i ndjeshëm sot në Tiranë për cilën ja vlenë të ketë një loj aktivizmi rebelus, ose që të kërkosh logari di ku për di qka. Të ku për bëhet sot beteja? Qarë ndohët sot me tiranë? Qarë ju mërzit ju? Qarë ju rebelon? Qarë ju shkakton shqetsim? Mua si artisi si njëri i artit e kulturës dhe pjesës më të madhe të komunitetit tonë, pa, pa dushim qina, qina, kulturar, që na atrishton një është masë e shkatrimi i trashimis kulturës që është bërë ndër vite në mënyrë sistematike tiranës. Më thë, nuk për hymë kohës komunizmi që disa gjero prishën si pazari, vjetër e tjerë, por disa gjera u ruetën, por shkatrimi që është bërë tiranës në këtë vitë ka qenë një... nuk e di, ka qenë i... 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 i, i dëmë thënë nuk, nuk kam fjalë të them për këtë gjë. Pra është ndryshuar komplet ansambli uh, uh, arkitekturor të tiranës, oke, okay? është ndërhyrë si mishi uaj... Më falë duke cikur mazniku në në kërëtari tha, e, kur të huaj vinë në tiranë, duham të të regojmë tiranën moderne të kullave mm. dhe të shërbimeve, dhe nuk do me, nuk do, nuk do, ata nuk kanë interes për qërpichin. Dhe në pami të parë duke të vërtet, si kur qërpichin është një gjë, ti nuk mund të mërosh qërpichin, të ashtë E para punës që kjo është denigruese, qovë qërpicha po ka shfar do tjetë. Ajo është pjesë e historisë të Tiranës. Dhe Tirana ka disa shtërzime historike arkitekturore. Nuk i takon mazdikut, nuk është as ekspert i fushës, nuk është as historian, nuk është as arkitekt dhe të japi një gjykim tjilë. Qërpiqi mund të jetë shumë inderuar, sepse aty në, në shpit me qërpiqi të tiranzve të vjetër, aty kanë kan banuar jetë njërzisht, të nderuar, familje të nderuar, dhe nuk mund të takojt të flasë me këtë gjuhë fyëse për qërpiqin. Pasaj Tirana, a e shet Tirana si të zhvilluar moderne e tjerë, nuk e di ku e shet tiranën e zhvilluar mazniku, sepse e, po të shofësht tiranën nga Sipër, sepse mund t'i gënje të huaj duke quar një qoftë të këpazaj e rje, diku tjetë të shofësht nga Sipër, Tirana të nga me një, një, një sigurësht një qyteti bombarduar, ne? apokaliptik gati. Pra nuk, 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 nuk kupton që fa është një qytet e Europian, vetër e më Europian për mu nuk është. Sepse edhe në gëqin e lashtë kishë disa regula, simetrin, ndërtoj Agora, ndërtoj shimë sheshët publike, ishte Akropolis, i përshvendet e shenjta, ishin varezat, e tjerë. Ky qytet nuk ka një simetri. E vetëm në vëzonë, ku mundalosh, sa drejt vizorë, një simetri janë varezat e qytetit. Pjesa tjera përsa është një qytet kaotik që mund të një ka, një... Kam një përshtypje që kaotizmi ka kapur dhe vareza se... <gjate> ka, absolutisht, me gjithë <gjate> po është kjo është temë do tjetë dhe për fushatë me sëve... Shpesën të japin tjetë propozime konkrete si si do zhjithë që e varezëve të tiranës, është problem shumë i mprejtë. Më duket një shpreje tipike e shpirtit të gjallë të këti qyteti, kaotik dhe rëmoja gji... Rëmoja e... agresiv me gjithë, është bërë agresiv. agresiv. Ka humbur dimensioni njëzorë kjo qytetë, sepse pikërish mungon komunikimi mes njëzve, sheshet, apsirat publike, ku do jenë një moment kohezioni social, pik takimi më disë nuk mungojnë më tashmë. Nuk ka më. Edhe ajo që ishte pjesë të atrit, qëndës, au u shembe dhe ah, nuk është më. Nuk, nuk funksionohë më si qëndër e takimi. Shiko, ka vdekur qështja e të atrit? <coughs> jo, ja, nuk me ndoj, nuk me ndoj. Dhe sa ka ndëlluar, së përbët asë një dhe punimi, këtu ka, ka një problem të madhë. Më thënë, dosit janë në spak, si duket ka hyrë në rrugën e timit, Por dhe projekti që është plagjatur fatikisht, plagjatur e, e arkitektit danezë, është i vështirë për të realizuar. Nuk është kolla të ndërtoj që i të atër me, me parametrë bashkore. Si të i bindim, si bindim njerëzit <coughs> e tiranës që një stadium me një kul, me një, me, me një hotel dhe me dyqane e retherotu, nuk, nuk është të mështë të shmërishë zidhja me mirë. Ky të do të ishte po me dyqane, do të shiteshin aty këpuc atletike, brek, sytjena naturisht, por do kafe gjëra jo do mos dëshmërisht në teatrot e kësa natyre dhe pse mund mos përqesin në dërtejës ty, bota do të kishtë e vën shqitje e gjërave, jo? është si të vesh në, sh në shqitje shpirtën e kombet të funfare. Teatri ka një dimension edhe shpirtëror kontar. Mos arrojmë se teatri kontar ka qenë ndërtesa dërtesa ku uvu në, në, në jetë artët skenike. Pra të gjitha, si teatri, aty ka qenë realizuar për opera, për ansambli, gjithë shka. Pra, historia qytetit është e arteve skenike linë me teatrin, artin. që pjesa e memorjes, do thënë, artistike të artit është e pazë vëndë të ti mendonë që të artri do të këmgull? Të artri do të këmgull? Në mënyrë të vetëvetishme. Kjo mbetet pasë që të artikulohet for nga kandidati opozitës, që do bëjmë me teatrin? Sepse dhe e nuk për dhe gjohë... Kam një përshtype që aje ka dhe hapur, që teatru aty ku ishte ashtu si qishte. Unë uroj që tjetë kështu dhe besoj të jetë shu sepse e, vetë kandidati opozitës ka qenë jo sa aktivistët për tre vjetë, po disa herë ka ardu. Në e ka për teatrin, e ka për qytetit dhe besoj uroj që tjetë kështu. Okej, okay, të bëj një pjyte të fundit andi duke përfituar që i këtu, sot kështë të thë një gjithë shumë interesante në përgatit e për intervjistën tonë, që në gjithmonë më, më kënaqë dhe më instruktonë, më, më, instrukton, më, siel, më siel gëzim në, në program si drejtues programi, si gazetarë jo vetëm ti, po gjithë kolegët e tu, njerëzit që janë si ty, kjo është praktikisht tirana e, ose Shqipëria e atyre që mbeten, dhe luftojnë bukur, pa agresivitet në lef dhe të shmënduri, por ama duke qëndruar aty. Ti ke folur sot për përsheshin politik. Mirë po, edhepse une përshëndes një kuptim se jo përshesh, po është të më thënë është të merë në, në, në kaosin e vetë, në rumpalizmin e vetë, në shqecimin e vetë, po kujdes, kam një ndjenjë meraku sepse justifikoj vetë, unë bëhem gjithmon me të doptit dhe më të pambrojtëri. Kush janë? Janë opozitarët në, në Shqipëri. Kanë qenë gjithmon qinë kone e në Verogjës, ata kanë qenë në për burgje, kanë qenë për ti internuar. Nuk mund mos bëhesh me ta, po ke dy fje në mund në kokës. Mund bëhesh me pushtetin. Me pushtetin bëhen vetëm ata që përfitojnë ose që janë të verber. Janë në këtë natyre. sens, kur ti uh, përcakton një përshesh politikë, si e ndanë shapin nga sheqeri këti përsheshi? Uh... Shiko, problemi politik tashmë ka lindur që në momente që opozita për fat keqë braktisi braktisi këshirin bashkjak, nuk të ty kësa historie bërimia për të bërë keqë, por në atë moment velia mori të gjitha atributet e një e një njëriu që ka të gjitha pushtetet në dorë. Dhe këtu, mungesa opozitës e ka asfiksuar legitimuar të gjithë... Legitimuar në një sërësot? ka asfiksuar të gjithë edhe shpirtin opozitarist. Uh, pastaj problemet e din që ka brenda për brënda opozitës, por ajo që më trishton në gjithën kohë që këtu nuk uh, këto vite dhe aktivizmi, frim aktivizmi ka rënë shumë. Do më thënë në ishtin ata aktivistë që kanë bajtu dhe tonusin e debatit publik, që ofë përmes protestave, ka rënë nuk them që janë dërzuar, por pak janë demoralizuar. Dhe më, më trishton fakti që i përshomu në këto zhjede bashkjake nuk pas të një propozimi një list që të vite nga qytetaria për, për tu futur në këshirin bashkjak, pakën të përken disa përfajsushë në këshirin bashkjak dhe tjetë kjo opozita. Mos ndoshta partitët opozitare kanë kuptuar që ky grupimi i qytetarë ja kishtë e fut një gjumi relativisht pa interesuar dhe ti nuk mund të futësh në një betejt madhe ku kuaj që flenë ose e, tanke që spunojnë. Qiko, edhe ne edhe brënda, brënda uh, shëqërisë civile dhe themi ka grindet e veta, si politika, në njerë më se politika. Në mundë po në poti në rritet sociale, grindin, edhe pse unë i blesoj një pjesë madhe të tyre se kanë qenë qëndistarë vërtet, por nuk kemi rënda korpë për disa arsue që së shëbëndi këtu. Por, qytetit i mungon, i mungon një përfasi qytetare në kshidat bashkjak që dhe bënd të bënda oponens të pavaru nga të dyja partit kryesore. Do kishe pranuar të bëje pjes në kshidin bashkjak që ose do të kështëftuar opozita? Absolutisht po. Do t'isha isha pjes dhe pa pa një kompleks. Në thonë, kuptoj që dhe i fësha kontributin tim për qytetarët e tiranës, dhe isha zëri të tyre. Nuk mund të bëjmë pal e them haptas as me partit socialisë, as me rion velien këtu, sepse mendoj se kanë shkatuar shumë dëme, kanë bërë shumë dëme. Demokracisë në rrathë të parë. Dhe teatri, sheshi Skënderbej, janë probleme jo vedem që kanë bërë me trashimin kulturorë, por me demokracinë, sepse nuk janë konsultuar qytetarë shqiptarë. Dhe ajo që mund të bëtë opozita të inicion të referendume lokale edhe komtare pa tjetër, ku qytetarë të shprejnë se që mendojnë për qytetin e tyre, që mendojnë për teatrin, për sheshin, për lanën, për taksat që ta paguajnë, edhe të bëjë sa më shumë transparentës dhe logarithonje për taksat që paguajnë qytetarë shqiptarë që kontributi im dhe ishte natyrshën do vitet, do më thëmë. Pra, do ishte opozitar bërnda opozitës, së kuptohem, ja? Absolutisht, <laughs> absolutisht, absolutisht. Të falenderoj me gjithë e që erë në studio, Andi dhe Pelena, përftesem. falenderit Mësikë shumë. Falen. Uh, uh, Andi dhe Pelena është uh, njëri njohëri retheve artistike të tiranës e të Shqipërisë, por edhe më gjërë, me interesa të gjëra kulturore dhe artistike e i është arti, është gjithashtu kurator, është pa dushime dhe aktivist. Në qovë se Andi do të kishtë e pranuar të ishte në këshillin bashkijak të tiranës i sugjeruar ose i kërkuar nga opozita dhe do të punon të si një opozitar i ndjeshëm, i vëmëndshëm, i kujteshëm për veprimtarin e qeverisjes vendore. Kolegja ime, gazetare, Alba Kepi, e cila është në studio, mirëse e erdhe Alba, ka pranuar që të jetë pjesë e një përpjekje interesante për të marë pjesë në e, kshilin bashkijak të ardhshëm të tiranës. Shumë interesante, po. E, ishte e, e pa refuzushme për të? Absolutisht. Absolutisht, pasi tirana është amaneti i familjes time, amaneti të parve. është, unë jam bi vajz e këti qyteti, dhe e shohë si një vazhdimësi të asaj që ka është misioni dhe joni për bashkët. Misioni gazetarit është vërteta, e të vërteta, misioni gazetarit është jetë sa më komunikativ, sa më transparent me banorët, gjë që i ka munguar tiranës në sonë. Leta supozojmë një moment, Alba, që Belind Këllit që bëhet kretarit tiranës, ti do t'jesh në këshilin bashkijak. Do t'i kishe bërë presion Belind Këllicit që t'mos bënde një, dy, tre gjëra për tiranën që s'të të duken të drejta? Dhe gjë, kur pranova aftesën e Belindit, kishëm shumë gjërat për bashkëta. Ne vim të dy nga familje tiranse, dhe nuk e kemi abuzuar asë <laughs> një... që ju e thoni këtë, unë kam një ndjesit të lehtë goditje prej racizmit. Si me thënë, ne jemi familje tiranse, ju Fardin, të tjerë nuk themi... jeni. Dhe... Jo, ti themi dhe një gjë, <laughs> Mas në i sëqaroni njërë këtë punën e tiranës. Kjo biseda jonë është një e një bisede që kemi bërë të gjatë telefonike bashkë për të qështje. Ti falenderi që e thua dhe në publik, po u thash ashtë më standani, ma të se ishte bised, midis disdi miqë, por për tiranësit, që ne jemi tiranës, shumë dhe që ne jemi tiranës, tiranës e kam për tibranët. Absolutisht në kështë e vërtet. Por ne i hapëm dyrë tibranëve, tibranët e Nuk okay. kemi njerëzit tanë, i konsiderat në përvejzë. Të përthënë ato 7 veta që ishqin në Tiranë në kone nuk ati pashës? Nuk ishqin 7 veta, kemi qënë më shumë, po të alim për tjetër. Krem <laughs> që me kam të përbashkën me Belindin, se dhe Belindin vjen nga një familje patriotike, shqiptare, e heqen fjallën Tiranëse, ashtu se që vidhe unë, dhe nuk kemi abuzuar asnjëherë me mbjeme në familje. Do më thënë, unë në dhe Gjithmonë kam bajtu në biemrin e bashorti dhe asë njerë kërë nuk kam abuzuar me biemrin e familjes time se kam menduar se unë si Alp duhet kryoj identitetit tim si profesional. Si është në biemri i... Biemri imë është Ali Mehmeti. Ali Mehmeti. Jam mbesa e një të pushkatuari në masakrën e tiranës në 1924, një ambesja e një pronari i cili është burgosur nga regjimi komunist, të cilës i janë marë pronat, pasurit e gjithë shka, dhe kam në familjen time shumë e shumë arsye për të qënë pjesë e kësaj skuadre, por si Belindi nuk e kam përdoru asë njëherë, asë dhe në profesionin tim dhe u ullëm dhe diskutuam këtë mundësi për të qënë pjesë e ekipit, zjodhe apikërishë atë që ka bërë gjatë të tëre viteve. Unë edhe pse kam qënë reporter, i dhe jam korespondente reporter nga Roma, gjithmonë kam pasur një pikë të dobot për qytetin tim. Ti e di që në qëfë se zgjithesh në këshindin bashkja këtë tiranës ti duhet lëshë Roma dhe të vishë në tiranë, po? Unë them se unë jam qytetare e dy kërë qyteteve dhe kjo është fati jetës time. Ti eshtë kreqiteta se e Italisë dhe kreqiteta se e Shqipërisë, besoj se nuk ka më bukur, dhe do t'i bëjt të dyja, e ka markë të angazhim. Unë jam gjdo ditë duke publikuar në një realitet të cilën edhe pse e shia si turiste, tani e jetoj jetoj të gjdo dit. Mendoj se... So... Mund, të, mund, të, mund të udhichet Tirana në një mënyrë tjetër? Absolutisht. Apo e keqja ka shkuar në mënyrë kapilare dhe si në filmat e Marvel, ajo tani më po e kaplon të gjithë qytetin në mënyrë të pari këthyshme? Program Belindit është një program i realizueshëm me këmë në, në këtokë. është një program i cili vëpë primis, pilasra të rëndësishëm të cilët prekin jetën sociale qytetarve. Nuk janë fantazi apo diçka si që kam premtuar uh, um, kërë kërë shkja aktual, treni elektronik e tjere tjere nuk është uh, tre, treni elektrik edhe nuk është realizuar e zjo. Por, i këthejmë për të stënde, unë gjatë të reditve kam kuptuar se sot banorët uh, e tiranës, por dhe gjithë shqiptarët, nuk e kanë betejen mes të djathës dhe të majtës, po betejen e kanë mes propagandës, dhe gënjeshtrës, mes kurajus dhe hijes, mes arogancës dhe moralit, mes vlerës dhe imoralit, pra janë betejat fëqishme sociale, që kyllë regjimi i ka bërë, i ka transformuar. Pra unë shohë, Një një regjim politikë që është ndërtuar në Shqipëri, por një regjim institucional, që është akoma dhe më keq, ka ka krijuar. Është institucionalizuar, le të themi, a kulti, presioni, nëse në diktatur kishim, kultin e individit, këtu kemi kultin e institucioneve. Këtu kemi një demagogji dhe një fake në çdo hap që bën çdo institucion. Mungon transparenca. De, album Leo të qendroi pa këtu në raport me gëlltitjen që ne i bëjmë dashur pa dashur fakeut, nuk besoj se ka një njerëz edhe të majt apo të djat në këtë vend apo njerëz që s'duan t'ia dinë dhe që janë pa parti, e, që nuk ka një dyshim të thell për qiltërsin e, e munguar të kryetarit aktual të tiranës. Të më thënë, nuk duhet të i futën fare, ka punuar, s'ka punuar, që ka punuar, pse dhe si motivet, e, si është situata e ti me kryeministrin, qëto t'i bëja i pësës, qëfar do ndodhin që fëse nuk fiton, të gjitha këto janë hamencime që analistët në për studio i bëjnë gjëre gjërë. Po, e, pra, ka një perceptim në publik që e ideali nuk ditë jeti qilëtër në qasje. Problemi i math që shtrohet është sa e kupton këtë tirana si i sotëm, që nuk është tirana, tirana si i përparat 200, 300, 400 vjetëve, A, është një tjetër tiranë nësë, sa e kupton dhe sa e gëlltit, se mund të amblaqisë dhe të duket një qamqakizë me një aromë interesante modernizmi. Hajde gjejë e ditani, se si duhet o do duhet të reagonte o do reagoj njeri u i zakonë shumë tiranë në 14. Ajo që ka më kuptuar nuk është me formë, tipi, dhe më thonë, politikani veliaj, modeli që gaj ka i ka aplikuar në këtë qytet, ka bërë pikërishë të mos besim që t'i thua që kanë qytetarët. Do me thonë, ka kryuar besimin apo përshtypjen se zhdo politikan gënjen, zhdo politikan abuzon, zhdo politikan vjedh. Dhe kjo është e keqa maj madhe por duke prekur gjishka dhe duke qënë pra natyre, ndoshta mundohemi të jemi dhe të ndimojmë këto qytetarë, të besojnë dhe të rikthenë pra si që thash. Nuk është një uh, luft ideologike me së djaftet dhe të majtve, është lufta me së dhe i moralit, me sa sajtë qëka ne kemi humbur si së qëri, sepse e kemi humbur falë këti modeli veliaj i cili ka bërë që në esot të mos kemi besu i shmëri as të politika, as të institucionet dhe as ka jo që ka mund të ofrojt më mirë këti populli, të qytetari. Alba, unë personalisht e di shumë mirë me veten, do, nuk, do, nuk do kisha bërë do një uh, profesion politikë. Uh, për shumë, unë mund të jemë vetëm kë që jam, të bëjë vetëm këtë punë që bëjë. Po ndërko, ti ke marë përsi për të bësh një shumë interesante. Të bashkosh bashk, një pasion të jarë si gazetaria, dhe ne të të shmojnë për qitërsin dhe për këmgulljen dhe për, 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 për merakun që ke për faktin dhe që e ndjeka të me shumë vëmëndje dhe që gjithmonë koat ka dhënë të drejtë, përfitoj nga razit të them këtë, por ti do jesh atje në një pozicion politik. Si do të pajqtosh me vetën ti që njëra nga këto të dyja mos të kafshoj tjetërën me inatë? e di që nëmë dohet e letë, pasitim nje, unë jam gjithma unë mjaftë drejt të kërkuaj, se drejt asaj që ka unë kërkoj të i përcillë publikut, më ke kënjohur gjatë këtyre viteve. Por mendoj se uh, kam një armë të fort, që jam e pa komprometueshme, jam e pa uh, kërcenueshme, pasi kam kaluar dhe sfida akumat vështira, dhe, dhe mendoj se tashmë, kur kam në kratim një ekip i cili mund të mëndimoj, do kem gjithmon ato që me që njësa dhe këtu bisej, do me të vërtetër. Mendoj se i ka mënguar transparenca këti populli, i ka munguar komunikimi e vërteta, dhe duke cilur dhe profesionin tim, në nërën si si unë kam munduar të gjej ngërqat, oktapodin, ngërshetat, e gjithë që është ka cilë politika i sotme, do të mundohem, do të kërkoj që dhe në atë që ka unë nuk besoj, të mos jem një kartoni ngritur, por jo, për të jem një e vërtet, që ndoshta dhe kolegët e mi të mendojnë disa erë nëse do stilin një, një propozim, apo diqka që do tjetë me dyshimin se Alba mund të thot diqka. Ka ardhur momenti për referendumet në Tiran? Absolutisht po, duhet një referendum. Për shumë, unë un jetoj në Romja, unë djejëdhëm në romane shumë, sa si duhet që të fmitemi një, një roman. Ne kemi bërë një referendum përsa i përket mënyrës se si do të bërë një transportin publik. Do të jepe i, i transportin publik një kompanije private, apo do të jepe një tokvarje publike. Unë, bashkë me familjen time, kemi votuar që donëm një kompani publike. Pas e dinim, se do të shkonë të private, do të ngrishin qmime, do, konkurez, do bësit, si vendos, nga... vendos, të kishim i konkurencë, do bëjë si taksi. U vendosë si të qëndronë të një transport publik, uh, transport publik, pra gjithmonë publik i a me gjan, Një kompanije publike. ...menagjuar nga mm. bashkia e Romës. Gjë që ka premtuar dhe uh, kërë bashkia ku i ardhshëm, Belin Këliqi, se jemi shumë optimistë që ne mund të amarim. Ti beson mund... të ka autobuzi falas? Absolutisht që beson. Janë alugarit të cilët i kanë bërë ekspertët mjaftë mirë, i kemi parë, i kemi dëgjuar, i kemi uh, miratuar dhe ne Shuko, si grupë. Nuk të duket absurde një, uh, se ajo është e verifikushme, do vi dita, Absolut. do fillosh nga puna, njerëzit do të kërkojnë që typin autobus pa lek. Dhe ti po nuk e bëre të marin frymën shqiptarët, vetëm në këtë rast mund, ndoshta, ndoshta, të, të bëni përpjekje për të të frymën, po E, a nuk të duket paradoxale që tjetëri thotë duhet të bëjt që ty pështë në autobus falas dhe ti thua pse? Paradoxale është, sepse këthejmi ka jo, nuk besojnë, nuk besojnë të politika, por logaritë që kanë bërë ekspertët dhe urbanizët më mirë që kanë hartuar këtë lojë propozimi, është se autobuzi falas do t'i kushtoj bashkis sa një kafe në ditë. Do me thënë, ne po paguaj, bashkia po paguaj, qytetarët po paguaj, banorë po paguaj, pritit e mi po paguaj në këtë qytet, miliona euro për incinerator që nuk eksistoj, ne kemi këtë mundësi që të përbalohet një shpenzim i tilë për të ofruar një mirëqënje si sociale, si kundër trafikut, si kundër ndojtjes, si kundër gjithë që mund tjetë stresi një qyteti i cilë është këthyrë dhe në monopole. Pasik. Në, në, në Tiran jeton një milion Shqipëria. gjithë Shqipëria. Plus janë shumë oferta mjaft interesante, që këtë tunelin në ndeshëm që të bëhet në nësheshin Skanderbej, apo gjëja që më përqenë mjaft është oazet e gjelë, bëra në gjithë lagje. Unë jetoj gjithë do ditë lagje në Tiranës. Tirana duke të sotë si është një vënd i, i një vënd i, i, i Afrikës, një vënd pa, pa para Si përgjigjesh atyre që Thonë që është një vënd modern, ledzojnë kullat i duket interesante, njerëzit që dalin, shëtitje në rrugë. I përgjithëm se ku që tonë ato kulla? Ku që ka fuqin të blej një apartament me 3, 4, 1000, 5000 euro, me t'i më shtërin dhe se në Romë? Shë i dhe së të uh, rëthëqarë, që përbona i person, me qëfar merët? Pra, është diqka që është e dukshme, Alba, e prekshme, si është gazet... një lavatrisë. Si qytetare, si, si tiranose, tani më. Si edhe si, edhe si gazetare, si kolegës, si vajze e emancipuar, Uh, beson që do këtë një ndryshim? Unë shpresoj dhe besoj. Besoj sepse ndjej undi qytetarë të cilë thonë me zorë për prejsim ditën e votimit. Dhe për të këthyër pyte, si të gjova pak më parë, me më nga së më që i përrit kolegut të pelena, që thej që është në këtë qorbë, jo, në këtë... Si ndatë në këtë përshesh politik, shapi nga sheqeri. Unë thejmë se në këtë përshesh gjëja më më e vështirë është ndyra që është futur në këtë përshesh. Kolesteroli politikë. Dhe kjo ndyrë bërë një ndotë si Anon ti e referosh ashtu dhe ato ti që ti referosh propagandës edhe korrupsionit edhe ke qeverisës. Korrupcionit dhe personave të, të cilët përdoren edhe manipulohen për qëllimet të treta që prishin dhe sensin e një opozitatrizmi që Shqipëria sot ka nevoj. Alba, shpresoj shumë të zidesh në këshillin bashkijak. Do jetë nderë për atë këshillit të këtë ty. Falim derit. Unë një falim deroj përftesën. Êshtë edhe... këna i kësi gjithmonë për mua. Da shëtë të reshikues, mas fak minuta, shëtë të të lasim pak për 2-3 pika interesante. Për shumë liftuar e im ka lindur në vitin 56. Për ata që përqenë muzikën, eksiston një këngë shumë e famshme, një kantautori roman, e kënduar nga Mia Martini, e titulluar La, La Nevicata del 56, sepse në Rom, atë vit, si shumë rral, ra një bore e jash që janë ndryshoj faqen qytetit për nuk sësa, e disë sa orë. A i është diplomatë, është publicist dhe është një njeri televiziv i cili të regon gjithmon atë që mendon është në kohën, në moshën dhe në momentin e ti më të mirë për të folur atë të që ndjen dhe di. Agim Nesho, ambasadori, vjen vas pak minutash për një intervist në pjesën e fundit të programit, për së largoni nga ne. Ja ku jemi të raspetimin të të drejtur drejt, ambasadori Agim Nesho kam vritur në studio. Në përshëndajtje, mirë se hëllë. Përshëndajtje. Ambasador si ofiq dhe si e, përcaktim mund të ndjek njeri unë gjithjetën, po? Në fakt, unë titullin e ambasadorit për se e kam shërbyrë, nuk e kam, se kjo është në një diçka e veçamë, që jipet me propozim të kryeministrit dhe e, vendimin e presidentit dhe në Shqipëri që është e pa mundur t'i bësh bashkë figurat kërësore të shtetit shqiptar që të dhe akort edhe për persona, ndoshta më pak të rëndësishëm, për të dhe natyre një kënajsi. Zdo uh, dhe në nësho, intervista jonë, ju e një shumë i pranishëm të kësyrin për programe, naturisht unë shumë e më më mëndje të kësonila me qo shpesh dhe të këtë tjerët kolegë, të peka e, e kështë më radhë dhe prania juaj është ekstensive, pra e gjërë. Uh, Mua ju nuk më keni dhënë për përshtypje në një njeri të shumë të folur, shumë të pjesmarës në të folur në publike. Gati, gati, më duket si ju keni dal nga një tjetër qënje e juaja, nga një njeri ultra privat, një njeri ultra publik. Ka një thyrë, jemi disë neshos një dhe neshos dë? Sigurisht që ka, edhe ju jeni një i hold, dhe keni park të, Gjatë kohës që kam qënë ambasador në shtetë bashkuarët e Amerikës edhe në New York, ndodhë një gjarjet e Kosovës dhe isha i detyruar në fillim që t'i përgjigje shë shtypit në nërkontar. Kisha një ndëroje të jashtë zakonshme. Dhe më thënë se duke që qëfar do t'i përgjigje. Dhe më thënë kam qënë nga ta njerës që edhe kur politika shqiptare, si miku im Ben Malaj, më propozoj kur ishte kohë e rivalitetit në partinë socialiste që të vija të isha në kabinetin e ti, si ministri i ashtëm, ka që nga ta njërës që i kam thënë, nuk jam i pregatitur. Do më thënë, ambienti në sidomos në OKB bë, më bëri që të ridimensionoj vetën, të shikoj që duhet, ti futem ledzimeve më të thella dhe më të gjëra në sidomos në fushën e historisë, të drejtës nërkomtare dhe këshume radhë, dhe në këtë kuptim, dal nga dal vje në mënyrë të natyrshme, por kam qenë ajo që ju me shumë vëmëndi keni vënë në rejtë, që nuk kam qenë, dhe nuk e kam dashur, dhe më thënjë jam, jam shmangur. Uh, edhe, thë, edhe në tëri? Edhe në tëri, baj mënd njerë që kur isha student, edhe më morën për, për parimet, edhe ka patur një emision në Kopi Këtëqyku, dhe unë dezën dritat, edhe unë beta nuk dija se qartë thoshe ato që i kisha përregatidur disa erë, mbeta fare, pa thana asë një gje. Uh, sot ju keni botuar të eksyri një këndvështrim në raport me të folurën ose me qasjen propagandistike ose jo për të karakterit fushatës të, të aktorve kërësorë që konkurajnë në Shqipërit, kërëministrit Rama në veçën dhe e keni paralelizuar atë me një qasjet të ishkërëministrit britanik Tony Blair. A... Ma shpjegoni pak këtë? Po, unë në fakt e kam e lashë si surpriz që ta thoshat e emisioni juaj, që ndikjat shumë. Unë ju farën të resh. Edhe besoj që nuk nesër mund, do t'ja qoj... Nuk mund të mos t'a bëjmë atë po, që kur në duan në adhuroj një gjë e marim për po. një. Dje po, duke u këthyër për të ardhur në Tiran, shikoj gjithë posterat që zagonishtë edhe <coughs> vëndet publike ishin bushur me parullën elektoralet partijës socialiste, ku uh, kërëministri Rama kishte vënë uh, jo më brapa, po për para. Dhe zakonishtë e kishtë konkretizuar me figurat e dy lidereve të opozitës, uh, që shikojnë poshtë edhe i për para. Dhe u bëra shumë kuriozë, dhe po nuk isha në një njëri, dhe pyrta një mikun tim që shpesh konsultojmë një politikanë amerikanë dhe a i qeshi, E qeshi tha se këto janë ato parullat elektorale të Tony Blairit. Tha sigurisht a i njeri që ka konsulensën e Tony Blairit e, e Aristir, Campbell dhe këtoj, i kanë dhe një gjithë gachme pa njojtu realitetin në Shqipëri. Dhe në fakt, realitetin në Shqipëri, Tony Blairit e bëri, do më thënë, në periodën e tret, e bëri në një kohë kur kërkonte të bashkonte e Britaninë e madhe, dhe pa figurën e ti, pa e personalizuarë. Por, ne këtu kemi një karakteri cili është dashuron vetën e ti, është tipi aventurier që kërkon që lavdin ti përkasi që njës ti, pa dhe në një mesaj dhe pa patur as një, një vizion. Dhe kjo më bëri që të shikoja të gjithë posterat, që nga 2005-2008 e ndishja fushatën elektorale në, në Britanit të madhe, dhe miku Amerikan më tha këtë gjë, duke të tha që edhe lobistët janë lodhur shumë, tha. Ose a është shumë i konsumuar, tha, dhe nuk ka asë një vizion për të arsme, ose, tha, e, kjo të regojnë që kanë bërë punën më të thjeshtë për të përfituar atë që del nga konsulenca dhe lobizmi. Ju keni bërë një përzaktim shumë të ashë për të kërë Ministrit Rama, e keni qëhetur një aksident historik? është një deklarat shumë e fort, është gati gati një sentens, ka pikpamja të folurës publike dhe e qëndrimit. Kam një përshtypje, për para se të ju bëj pyet e një që kam në mënd, me erdi me njerë, një një majt, një ideali majtë, një familje të majtë, ju keni bërë, keni, keni bajtu një qëndrim, te jetë ashpër për eh, njeri unë që drejton një parti të majtë, si që është partia socialiste, bile me rënjë nga partia e, e punës Shqipërisë, eh, duhet të kenë, në fundin fare duhet i kesh qartur të majtët, pas ta i kesh nervozuar, pas ta i kesh qetsuar, pas ta i kesh gënyuar, dhe ndoshta tani nuk kanë që të të bëjnë më, nuk meren më me ty dhe, si me thënë të kanë pranuar, është një nesho nga ka të rathuar, a i ka dal nga vatha e jo nuk është me i uni? Po, sigurisht, edhe kjo një pjesë e të remendojnë. Por, kjo është diçka dialektike, sepse një riu, si të mos në monshën time, nuk bënë kompromis me të gënjeshtërën. Dhe, Mësova shumë në Amerikë që njerëzit gjukoni në bastë programeve të tyre. Ishin demokratët që votonin për Nixonin, kishin republikanët që votuan në fushatën e fundit për Bidenin, dhe politika amerikane shikonte me shumë kujdes ata që ju përsaktoni njerëzve të ardhme në tyre. Dhe kjo ishte një kultur që ne na mungon. Ne na mungon sepse ne votojmë si ka votuar Gjushje, si ka vëmnaj kalënë babaj amanet, pa e ditur se kush nga drejtonë dhe kush është perspektiva. Në fakt, kjo është një katastrofë shumë e madhe që në momentet caktuara, së do mos të përcaktimit të drejtimit përëndimor që duhet këtë Shqipëria, ne kemi zjedhur një njeri, ndoshta te për karizmatik në të folën publike, a e njefë si artë edhe duhet të vlerësojmë për këtë gjë, por një njeri cili uh, them minimalisht nuk ka edhe pregatitjen dhe aftësit, por ka personalizimin, si shka bërt politikës në të gjitha dimensionet, ka qenë shumë agresiv në kapjen e shtetit, në prishjen e e regullove që mbajnë balansat e nevojshme të pushteteve që sigurojnë demokracinë, Dhe si të tjelë, unë e kam qëhetur një aksident në historisë, sepse është një aksident i cili ka pasoja. Vim të këpjotja jon që ka të bëj me procesin, majten, për... procesin e ndryshimit që pëson një njeri me kalim në moshës ose jo, mund të ndodhi e beft, mund të ndodhi në kalim 10 vjeqarës, ti mëndon një gjithë caktuar për një njeri dhe, po, ka momente kur nuk fshiesh dhe thua ato që mëndon, pavarsis që far më mendojnë të tjeret, po, në gjukimin e atyre që e pësojnë këtë transformim analitik që ti ke bërë, përgjithsisht për shumë ti mund të kesh shkaqe konceptuale, për shumë, ose shkaqe parimore, ndaj, në gjukimin ndaj kreministrit, që është njëri umë i fuqishëm i vëndit, është aty për të gjukuar, pra nuk po bëhet një, një skandal kur gjukohet kreministrit i thua keve për armijës, keve për orkeqë, ke shkatuar Shqipërit 1-2-3, ose ndoshta ka fituar 1-2-5, kjo është qështë e tjeder, ata, kur të gjukojnë, zotin e shotu dhe shumë të tjerë, mua përfshirë, mund të akuzojnë për një qasje personale. E kë, e, sepse, si pas mendimit të tyre, duke e stigmatizuar kështu, fusin një element të emocionit njerëzor, ose të dramave personale njerëzore, për, për ta pastruar nga qëndrimi parimor teknik i ftot në raport me gjukimin nda i kryeministrit si në qënje shumë e fëgjishme në një vënd si Shqipëria. Në që do të thonin që, more nesho, qëfar gjë personale këti me këtë kryeministrin e Shqipërisë? Ta kanë thënë po, një dhe si e përgjigjur në qëfëse, o si, si do t'i përgjigjeshe? Jo, ju jo keni shumë drejtë dhe është një proces kë, duhet të them që atë që nuk kam bërë autokritik, po e bëjë për para emisionit tuaj, kam që një, një nga njërzit e parë që e kam, probo, e, e kam prezentuar në Washington, dhe kam bërë gabim. Por gjithmonë e kemi patur atër rama në e, e, fenomenin e ri, rama në një Shqipëri të mbyllur në disa korniza, gjithmonë vinte pas një diktature me disa regullat të caktuarat të një shoqërijet kaluar, dhe kemi parë me shumë simpati, sepse ishte një riu i revoltuar, i qili ndryshon të gjërat. Dhe ne e simpatizoni më ramë, dhe në momentin kura i erdi në kretari partijës, do më thënë bëm të gjitha përpjeket që a i do më thënë me atë percepcionin tonë që do si të ndryshim në Shqipëri, e përkrajmë këtë. Do shë të ka qenë gabimi më i mafë, sepse edhe në prezentimin e parë që kam bërë në shtetë bashkuarët në Amerikës, a i mbeti njerëju që i barsaletave edhe uh, i njarjeve të tia të kohës diktaturës. Do më thënë, Amerikanët filluan të qeshen, për e i tregun të atë barsaletën e ndryshimit të atletëve, që i stajnë në lumin janë se, kur vizitoj kinën, dhe nuk i lejonin të cilën e ndry atlete, dhe të nesëmen, kinezët i dheshin në ujë, i gjenin, i pastronin dhe ju avinin për para derësë. Ose fliste për atë njërat e qytetit, dhe kur ky ndryshoj me gucim, do më thënë një mentalitet dhe ju dha shpresë shqiptarë. Kjo është shumë e kënshme kur ata shikojnë një vënd, një provinsë të largët, një vënd, do më thënë, te për të vogël, dhe shikojnë një njeri që është ndryshën nga ta, një piktor, dhe në këtë kuptimë të tërë njerëzit nuk e morën në mënyrë seriosën. Aqë më pak të gjithë ne edhe kura i shprejnë të që unë partinë socialiste, do të shikojnë, do t'i marë prej bëje të gjithë njerëzit që kanë të fatos nanos edhe të rethit ti dhe do i nëzirë me shkel ma jashtë, do bëj qëfar dua vet. vetë. Qëndrojnë vetëm pak këtu për momentin, ju e njëk fatos nanon, unë gjykoj, me personesh kam një pështypje, mas e mi ka buar që ju e njëk që në rinjën e hershme relativisht, do të tirana në, në atë kohë, kishte fa disa familje uh, të rëndësishme, një pjesë ishin uh, në lëmin politik, po një pjesë ishin në uh, lëmin e komunikimit, si që ishte jati uh -huh. i, i Zotit Nano, ka qenë drejtori i uh -huh. Radio Televizion Shqiptarë dy herë. Nano ka qenë një djallë modern i tirana sa sajkohë, djemë modern i tirana ka patu relativisht pak. Uh, Ndo shta më shumë se sot, po me gjitha të pak. M Mund të thuet, Zotit Nesho, që aji e kapi pak prej bëje personalisht zotin Nano, do kishit menduar ju që Nano sot duhet ishte shumë i pranishëm në politikën e vëndit, qoftë edhe sikur vetëm të fliste, keni bërë ju përëtje vetës, pëse e kam bëllura i gojëm, pëse e zhdukur, qëfar mund të nge dodur në një transakcion, të një karakteri qëfar do uh, njërzor ose whatever, uh, më disë uh, Ramës dhe Nanos, dhe ka sens që Nano është zhdukur shdukur palë në gjurë? Nuk ka sens, po të kishte pak ndjenjë përgjësie, do më thënë... Mendoj që ka patur një tranzicion të vështirë nga koha e burgut, e cila ka lënë gjurëm të aji, po ishte një personash, një intelektual, i cili njifte mirë gjuta uaja, ishte një mënqur, ndoshta shta në shumë raste i papërgjeshëm për veprimet e ti, kishte atë mënyrën e ti të jetesës, që e thashë shumë e burgut mund të ketë influencuar, por ishte dikushin. Dhe othë një njeri që fliste mirë për ekonominë, e i kuptonte, ishte një diplomat shumë i mirë, dhe në përgjësi Shqipria ka patur bura shteti serios, do më thëmë, po të vazhdoj. Qërë mund të ketë ndodhur në këtë rëzdukjetë të ti? Qërë mund të ketë ndodhur? Nuk mund të hipotetizojmë, por, por, ishte një guzim të më thoni një mundësi, qërë mund të ketë ndodhur? Ishte një zgjidhe e gabuar e ti, mendoj që a imen uh, besonte, që njerëzit do e kërkonin, dhe i vërtet bëri disa gjëra shumë të gutëzimshve, do më thënë liberalizoi tregun ju dha mundësi njerëzve që në ato kushtet vështira që kishte Shqipëria që të... Pra të fillon të kapitalizmi. Fillon të kapitalizmi që ishte, ishte njëri liberal dhe pikërisht mendoj që kjo e bënte ambicje në ramës që të zhdukte para arsin e ti. Nuk ishte thiesh vrasja e babajtë, e parar se... Vrasja si me Colin Angela Merkel i bëri mm -hmm. një vrasja, një po, pam, po pastaj po e la Colin që të bënd qe veta, po, djetë, të qeve dhe veta, o derim fund të jetë, kjo më shumë se sa një vrasja është një extermination, është një të shfarosje e, e nanos dhe e nanoizmit në këtë vënd. E kishtë, unë e kam thënë një artikull në 2011-ën, që kërë nuk ka të bëj fare me partin socialista, dhe kjo ishte ajo që mua më bëri që dal nga dal të shkëputem nga Rama, me pa e ti, me iden që të marri njerëzit që i shërbejnë. Po të shikosh dhe kabinetin e ti se sa figurat do më thënë, jo do me thënë se ka përfshirë, kur partia socialiste ka personalitete brënda vëndës. Sh, Fatë si shrama nuk doli nga ajo nga psikologia një një krye bashjaku dhe më thënë, a ju kufitua njëri u që ditë menagjoj mirë interesat e dërtusve? Dhe të veproj fuqishëm në një mënyrë relativisht jo do mëzdo ligjore, po themi, të, është, në qofë se po, të pengon të ndryshohet po, ligji. Po, edhe kjo është fenomen që dikur, di, Ministri Ashtëmi Macedonis, një nga personalitetet, ishë prezidenti asamblesë për gjithme të OVB-së, më tha që kjo është një fenomen balkanik njerëzit, kanë guzimin, kërkojnë postin e kërëtarit bashkisë së kërëj qyteteve, pasurohen dhe pasaj tha, kanë edhe guzimin dhe të vinë pëse ne mos jemi kërëj minister ose prezident. Këshu kanë dodhur në Bulgari, në Macedoni, kanë tentuar, në Shqipëri, këshu kanë dodhur në Paris, në Paris, Paris dhe këndohë. Këshu kanë, kanë dodhur kund... shtetë e bashkurët e Amerikës, uh, të më thënë. Po, Ka dhe një, një libër për vjetë, kanë e mora në shtetë bashkuarët e Amerikës, që si thot tirania e kryuar nga kryetarët e bashkisë. Se si mund ta pra, të luen lojnë... Kjo të regon që duhet zjedur me shukit e skretari bashkiste të vjen bas o tenton të vi, po. tuke djegur tokën, po. tuke për tokë të djegur këshu konceptualisht. Po, ju keni shumë drejt dhe kjo është kërësoria që ne duhet të zjedhim jo nga pasioni, jo nga momenti, do më thë njërësit që nga drejtonë. Shikoj që a fatë kejësie. Shqipëria, do thënë, në 2008 në Europa bota pësoj krizën më të madhe financiarë. Recesion i famëshën edhe gjithë pasojat e tyre, dërsa u bënë kriza e identitetit e Europian. Tre gjërat, kriza e, e lëvizjes e emigrantëve, që ështëja e, e, e financës, e euros, dhe tjera. Dhe ne zgjedhim në, në krye të financave tona, të, të shtetit ton, një njëri jo vetëm pa eksperiencë, po një njëri që beson të që shtetit nuk drejtohet me ligje, gjë që e ka pranuar a i me ko, edhe miku im Arben Malaj e tha dhe në intervjistën e fundit para disa ko është, nuk, nuk e beson të atë, me të dhe rrëdhimet kush janë. Kemi konsiderimi i kushtetutës, si një leckë, edhe kam rastin e prezidentit Meta që bëri gjitha të lëvizje të 2 marsit në mbrojtje të kushtetutës, u detyrua që të vjej të pranoj e një antari gjukatës kushtetutëse, të vinte në një kiosk noterie për të prishur atë regull që ishte i do nëzdoshën për të dhënë legitimitet vendimet. Dhe është organi më i mafë që duhet drejtoj. Dhe këshu me rathë u bën një ligje të personalizuara, nga Zoti Ram. Nuk ka ndodhur në historinë e Shqipërisë. Dhe po të shikosh, në të gjitha ta që neve nga kanë drejtuar, nuk ka ndodhur një aksidenti tilë për dënë pyëtje stuaj. Të tërë, edhe në qofë se kanë patur, do më thënë, po shlëg dhe nuk kanë shkryqyër, kanë shkryqyër në bashkëpunimin që kanë bërë. Dhe po të shikosh, Shqipëria vërtet ka patur një progres. Tani kemi një fasat, kemi një fasat kemi pasurin të një e, klike, por Shqipria në fund fundit ka jetësur në brapa, dhe ajo që më shqetson më tepër, mua të këj personash, dhe ta kuptojnë edhe socialistët dhe atë atë tjerët, që unë e respektoj të majtën, janë fundur në një lëvizje që e, lideri saj është ish kërëministri Shqipëris, që ata e duan shumë i lirë me ta, me ata, jo se nuk mund të vijat të këtë djaka, por me ndoja gjithmonë që me njerëzit që nga e kaluara ime, unë do të kisha pengesat të pa nevojshme. Në mënyrë naturale, unë jam në një lëvizje që i, i bashkon dhe të majtën shqiptare, për djetur një zgjidhje sa më të qëndrushme për Shqiprin. Okay. Kjo është... Okay. Ne, ne, nuk, ne e kemi të vështirë të kuantifikojmë të ashurin që shqiptarët kanë për literat e vetë, po në raport me këtë e aktivitet të që ju keni filluar brënda e, një partisë ku u dheqë zoti Meta, mua e, duhet të bëjë një pyëtje personale, po për këtë duhet një sonde dhe gudzimshme brënda unit tuaj. Me Meta është një politikan i, i, i fuqishëm, e, këmgullës, a i është aty, e, ju thoni që e duan, disa nuk e duan, e, e, naturisht, nuk në na duan të gjithve plotësisht, do t'ishtë një gjë e dëmshme po të të kështu, po unë të flasë pak për zëvëndësit e Zotit Meta, ata nuk kanë qenë shumë të lumë të dalushëm në kryet ardhëku në njëri u të fort, të prerë, një maveriku politik, i cili ditë bëj në visje politiket forta dhe mbiti qita tjetë aty në krye për 363 vjetët e fundit. E, në këtë sens, zëvëndësi i ti përgjithësisht, si kurse zëvëndësi i Berishës apo zëvëndësi i Ramës, janë njërës të cilët nuk zëvëngsojnë, ata janë aty për një dekor. Si e gëlltis në ju këtë mundësi, hipotetike? Po, kjo është një përgjët e vërtet që ka vlerë për ta të diskutuar. është sigurisht një uh, lider që unë e kam respektuar edhe në mardhënjët personale. është një njëri që kur ka që në pozicionet më të larta, të ka konsideruar si mik, që është një dhënti e vetëm lidereve që janë të mënqurë. Në thësë, si e me t'i këtë qështje, të digjon të derin fund, konsultojme me tjerët, tip të vazhdo zbatojë. Dhe më thënë që ne nuk e kemi parë, ne kemi parë liderat të tjerë. Bëjë këshu si themë. Që bëjë këshu si e mund të ishte një mi përqin mund të shkon të deri në, në katastrofë, po të i dojë ishe i deduruar të zbatojën, sepse ishte kërëminisër e ishte tjerë. Meta ka një formim dhe të mirë, është një njëri që duhet të them një mekanizm politik i pa parë. ideja është që ju ndjeni okej. Ju ndjeni okej okay, dhe ju okay edhe da them. Unë kam djerë shumë i, i respektuar nga i dhe është nga të pak të lider i cili më ka respektuar dhe ndjesha gjithë më më bërshle e para. Po kjo nuk është e nevojshme, më ka propozuar disa erë, më ka në fillim të prezidencës ti më kërkoj për këshiltarë, TV-a, nuk e kam pranuar, doja tisha më mirë analisti syrit, më ka kërkuar drejtor kabineti derivon dhe kur 2 marsi më ka ndryshuar. Pse? Sepse këj regjimi korruptuar i, i Ramës e, e u përpoq që ta përdojt atë dhe në këto skandale që shikojmë dhe këto përmasat korruptionit në Shqipëri që qindrat milion janë pak do t'ishte shumë më komode për këtë regjim që ta blinte dhe Zodin Meta dhe ta bënd të një kukull, si që mund bëjt tjerët që të bëllë gojnë, të përfiton të pjesën e ti. Nuk e bëri këtë. Edhe kjo më ka maknitur në mënyrën që dhe i vetëm, kryoj institucionin e, e presidentës dhe e bëri në mbrojtjet kushtetutës shtetit ligjorë. Ky është e momenti që unë pranova kur më tha që do të bëjmë një lëvizje të re dhe po të shikosh, me të erdi të, të ata që e pan me pozitivitet lëvizjen e medës. Dhe atë ditë unë kam një, një diskutim e të më thiri, do të vishë të flasësh, por unë jam i bindur i thashë që duhet flasim dhe të kemi kurajnë qytetare për të mbrojtër kushtetutën. Sa do tjetë mi tingi ma. I thash unë të kam dhënë fjallën edhe 3 tre dherim pesmi veta, se ka që mendoja, unë do të vitë flasit, thashë edhe nuk e mendova kur, kur pash bulevardin dhe mendoj që kanë qenë me dhjetra, dhjetra, mos them një shifër, sepse këtu shifrat bëhen që fillojnë e nga diskutojnë një atë momentin, po përse 50.000, Me kanë dodo dhe, dhe 80, me, me turmat e Trumpit, dhe që, dhe që po, është po, derbi i qytetit, po. ti mblodhe o mblodhe. Por është e, një lider që të kryon besim. Okej. Okay. E edhe në e këtë... Kuptove, e kuptova, e kuptova. E, e kuptova, ishte angazhimi qytetar... Ok, u të pyet aty, të, në po. fakt, Diret, dhe, dhe mora, mora për. përgjigjen, mora përgjigjen që, që, që kërkova. Zëtë në e shohë, u bëhë disa kohë tani më që në Shqipëri është diskutuar shumë termi non grata. Bile, unë më vjenë përqeshu në Facebook se njerëzit e Shqipëris, që cilët jo të gjithë bëjnë pjesë në grupime ultra të ledzuara, apo kanë ndjeshmërirat saktuar, apo njohin terminologjin, një pjesë për tyre thonë non grada. Mm -hmm. Edhe uh, nuk e di është një që shumë, uh, nuk, nuk e mendoja që të diskutoj bashkë me traumaticitetin edhe me elementet që shërrak të saj, mm -hmm. si që përirë të të vërtetës shdo gjë bëhet në këtë vënd, dashur pa dashur, po mm -hmm. duke e vlerësuar dramën që një vendim i Departamentit të Shtetit në vetë vete përmbanë, pyetjen do t'ja u bëj duke përdorur ju gjithë ekspertizën, gjithë njohurinë e institucioneve amerikane, gjithë ato që keni grumbulluar vet në një sens analitik të përhershëm. Mund të konsiderohet për mënyrën si u dha, për mënyrën se si qëndroi dhe për mënyrën se si u e, pra u bë dashur pa dashur i paqëndrushëm, mund konsiderohet non grata një lloj gafe sipas mendimit tënd ose ka qenë e tillë? Po, unë kam shprejur këtë që në momentin e parë dhe kam qënë atë ditë që u dha këj vendim dhe i kam kërkuar sekretarit shtetit dhe institucionave që të jenë sa më transparent, mundësisht të baras lërguar, për rësue sepse problemi për gjithë fjëtëtarë shqiptarë dhe ka qënë një një gjë që edhe baton a gjiu atë, atë ditë, së bashku me mua tha që unë se njofë tha sa liberishëm të korruptuar. Në më thënë, Kundështari bashkëpunusin në ato momente i Edi Ramës, pranojnë në studio televizive të njëtë një, një që ne pëthoshim, se nuk ishte një realiteti pranushëm dhe nga, nga qytetarët. Pra ndaj kërkon të, të transparentës e bëndërë. që e kanë kuftuar bëntir. Amerikanët e Skobari, deklarata e ambasadores në njënga televizionet e vëndit me një kolegun tim ka bërë një kthejës shumë të forë që nuk e di pse nuk gjeti një lojë qartësimi post në media. Mendojni ju që Amerikanët nuk mund të them janë penduar, për terminologjia është se nuk e pranojnë kur. Emocionale jo, jo, po penduar, institucionet po. nuk pendohen, po nga pikëpamja e pragmatizmit politik dhe e, e, e mënyrës së si amerikanët përgjësisht i zgjidhin gjërat në botë duke no. qënë të drejtë për drejtë, duke kërkuar shpeshherë me këmgullje, të realizohet, duke po, ndimuar, dashur të ndimojnë, të ndihmojnë shpeshherë demokracinë, por padashije duke bërë lojën e njërit prej fraksioneve o partive, tuk e prisht një një këptimi lojë balanze. Mendojni që ata atje nuk janë aq e entuziasë sa që ishin? No, unë fem edhe më shumë akoma dhe ju keni drejt që vizita e Skobarit ishte një mënyrë këthesa dhe institucionet ju e thënë shumë buhur që aq më tepër demokracia më e fuqishme në botë të pranoj sepse bëjt e i saj i pa shumë, nuk ka më impaktin i qëtë se fillon për shdo gjë, por ka aftësin politika amerikane që të bëj korrigimin e saj. Dhe kjo është një aftësi dhe funksionimi funksionimit demokracisë. Por unë kam dy gjëra në lidhe me non gratë, e perceptova duke patur një eksperiencë 10 vjeqare duke shërbjua në shtetë bashkuarët Amerikës, duke me eksperiencën time, që kjo ishte pak e sforcuar dhe brënda një lobimi politikë dhe dy vjetë më, më përpara në një emision tjetër thash që kjo bëhet si kërkes nga aktorët e, Vucicë dhe Rama të cilët pretendojnë që të cilin demokraci dhe stabilitet në Balkan në përmjet projekteve të vetë ofruara për e tyre. Dhe po të qikosh edhe në Liber edhe në emisione e, televizive me parucën e syret që në 2018 ndoshta kam qenë nga të parët që kam thënë Këto janë projektet të vetë ofruar. Më bënd copë në atë kohë, sepse të gjitha gjërat, me men mentalitetin e një provinciali, njerëzit me ndonin se shi mund të bëjmë Amerika dhe këta të përdorin Amerikën në këtë mënyrë. Mund të përdorin, sepse dhe vëmëndja e Amerikës nda Shqipërisë vjen vetëm atere, kur janë rastet, e, shumë të forta shumë të geostrategike, të forta geostrategike, apo, ja? geostrategike dhe që prekin interesin e tyre okay. e këto. Dhe faktori tjetër, që në me ndoha me shumë dushim, është unë bëra një vizit kote e fundit në Washington, duke ka luar gjitha nivellet, që nga Departamenti Shtetit, me prezidentin e Freedom House, një personalitet që përkrajet nga ata, me personalitetet të për të rënsishme, edhe në postin e ministrave në hije të kabinetit, dhe po e them për para spektatorit, shumica e tyre, nuk e dinte që Zoti Berisha, dhe më thënë, i shte non grata. Kjo edhe nga mos vëmëndja, por edhe nga perceptimi që ata, duke njojtur, kishim për një njëri që është pro-amerikanë, dhe kjo është. Dhe shpegimi imi ishte kjo, se si është e mundur që një njëri i cili gjithë legasin e ti e ka lidhur me atë kontribut dhe me atë lidhe që ka me shtetë bashkuarit Amerikës, të perceptojt në momentet saktuara, Të, shtu, të shtyet nga grupet e intereset, dhe këtu mendoj unë që doktor Berisha ka drejt që influenza e, e Sorosit për të realizuar një projekt, së të mas të riut Sorosit të ri, Aleks Sorosit, ka te kaluar disa cakje dhe ajo që është më e papranushme për ne shqiptarët, është që polarizoj politikës shqiptarë, ashtu si përndodhë në Amerikë për arsue sepse shqiptarët po ndjenin në diçkat për drejt që për bëjnë. Dhe kjo është një gjë që unë besoj që Amerikanët do të ndryshojnë shumë shpejt. Ta një pse e përdorin. Uh, më e... më falë, për, kur thoni, kur ju mendoni që ju mendoni që Amerikanët do të ndryshojnë shumë shpejt. Uh, për mua ka filluar reflektimet. Ok, ajo mund të marri dhe një formë në një ndryshimi të dalushëm të hapur me një heqje? Apo, apo, apo ajo është një këthes motorike që institucionet e bëjnë me i lojzori, pikërish për të shmangur atë... Ka disa historie dhe televizionin juaj që ndihjet shumë, ka të në atë të të, të kërëministrit të indis, të netanjaut ka qënë një cili në të njëtët pozita, por unë e di nga njërës të cilët kam punuar në këtë fush, të strategjisve, mënyrën se si Amerikanët, pasi sondajët dollën në indi, që modi mund të fitonte, edhe akuzuar nga kongresi, lërë e së thonë nga vetëm nga departamenti e shtetit, se përse ishe vranë një mi veta. Mos të themi që në pritje i ka në bërë pastaj në shpinë oh, e barë. Toj, për... Do të thërë, zdo një lëvis, okay. kjo është që e dialektikës, së dyti, a ka një konsensus në institucionet kërësore amerikane për këtë veprim, që është bërë, unë që mendoj është... që jo. Okay. Unë të me ndonjë jo. që kongresi i dominuar nga republikanët me ndonjë ndryshe, se sa departamenti shtetit i dominuar nga nga demokratët. Jo vetëm këto, unë them edhe për institucionet e shtetit amerikanë të cilat janë në, në bastë të ven, ven, vendimarjes. Në Amerikë, vendimarja amerikane është sigurisht nga presidenti që ka fuqit të plota ekzekutive, po janë pesë degët kryesore të cilat bëjnë të mundur vendimarja. Do më thënë është Kongresi, Pentagoni, është CIA, që janë në nivel të ministrave, të kësaj është dhe këshili i sigurimit komtari, i cili i propozonë uh, prezidentit dhe menagjonat të të ashtu kjuajturën uh, diskutim Ju në shpinë e bartë. Këto 5 grupime nuk janë në unison? Kam një përshtype t'il nga vizita e fundit. Ok. Uh, dhe kjo kërkondo me thënë, jo nuk janë përmërsish një miku joni për bashkët, nuk dua të them, do më thënë Amerikan, dha një intervjise dhe tha se po i thoshin që farë përndodhë me Trumpin, si është mundur, të gjitha këto që neve nga bëjnë nga trondisi në Shqipëri, se si e perceptojmë. Dhe më thënë, unë mendoj që skema e Ramës ishte si Alem Bregut, ati prokurorit Manatanit, i cili me drejt Trump, Trump i tha, ore, po ky pa qënë prokuror, edhe kërkoj ju tha elektorati që mundoj fusë në burë, pa para asë një gjë. Dhe më thënë, këta e njerës, pas i marin një milion dhe ose bashkëpunojnë në projekte të caktuara, nga shoqëria hapur në Pra, Albin Bragg, në u tha që, që kishtë pasur lidhje, nuk e di nëse është konfirmuar uh, lidhje me grupimet forta lobimin në shtetë e bashkërët Amerikës. Një një gjarje, gjerë sa komplekse dhe ajo. Tjetër, uh, edhe të tambyllë këtë edhe edhe tha, shiko tha, ne bëjmë një gabim që mireme me një, me interpretusët nuk mireme me modelin. Shqiptarët duhet të eqë ndorë, shikojnë funksionimin e demokracisë Amerikane, atë që presidenti Biden ka thënë, Në më thënë që Amerika është frëm, është simboli i, i lirisë. Si funksionon Amerika, ka që nga mi afton. Interpretusët në momentet saktuar, se dhe atje bëjt luft politike. Naturisht, naturisht. Sigurisht. Dhe bilaj numëri interpretusëve në botë është rritur, sepse jetojmë pa. periud të globalizim. Edhe duhet të themë edhe ditë shka, se mund të jetë me interes për të leshikusit tuaj, që është një moment shumë i rëndësishëm. Në përqenve të dia po. ju a ngritur për interesin e të leshikuzve. Po, për para disa në... dekadash, njeri ju uh, uh, merej me prezentatorin, ju tani na keni te kaluar, ne, ne jemi uh, në formë, nuk, nuk, nuk qëndrojmë, të vëtën prapanesh është shikusi, është interesante. Po, shumë interesante, po kam përshtypen që emisioni ju a në shumë. Unë themë, <laughs> sidomos atë që është më pikante me Yllë Manjanin, që sot su realizua, por është është diçka, sepse është i drejt për drejt, njëri i zgjuar, njëri që ka kurajo. Në më thënë, këta njërës, vërtet ne kemi ato pjesët që në urejnë, në duan, në bëshë. Unë bërë një teknik të BBC-s për të ndërë për e rjove, me qëtim që t'ju bëjë dy pjetët dhe fundit për tre minutat që kemi në dispozicion. Oh. Pa, pas të ne e japim uh, uh, departamentit të lajmeve, këtë linjën. Dhe unë kam një pyët për ju, ju keni shkruar për Balkanin në shekullin e 21-t, dhe në këtë Balkan, duket që Shqipria dhe Kosova janë shumë largë njërë në të edhërës. Unë jam qytetarit të dy vëndëve, por në tje shpërin, përshka kësë është e vogël, në fillimit të demokracisë, gjithmonë e, demokracis, gjithmon e kërcenuar nga armiqët e vetë, në tje ime e brëndë që me me thënë drejtë është shpër Kosovën, Shqipria në të sëmës shkofë, si që ka mëndjen do t'i shkoj. Por Por, Kosova është shumë e rëndësishme për vetën dhe shumë e rëndësishme për ne. Pra, të të vëndet nuk janë afruar. Ju shqetson kjo dhe mendoni që kjo mund të jetë më e komplikuar dhe më e qëllim shpesa sa duke në pamet parë? Ju kënë shumë të rretë dhe kjo është fatë këjsi e më e madhe është që Kosova nuk ishte Shqipëri në momentin e saj kërëqarë. Dhe kjo vjen nga politika e ramas, i cili u litë me Vucicin, në projekte të saktora, të cilat do të isiguroni një vazhdimësi në pushtet, ndoshta edhe ato ambicjet që gjithdo lider të ri kërkon që të i isigurët në karigen e tije, kam parasysh nga finansat edhe nga gjërat e tjera. Ata bën një projekt, dhe projekti i Vucicit ka qënë shumë i qartë unë nuk kam asë një gjë me Shqiptarët, sepse Shqiptarët nuk mund t'i uresi me lëshë dishe. A i nuk e me ka me Albanci, po e ka me si që që anin Sërbët në Kosovë, Shqiptari. Shqiptari, sigurisht. Letë të sakrifikojmë Kosovën, letë të ndajmë Kosovën, ose të një zgjidhje t'ilë, ti bëhesh i fuqishëm, unë bëhem i fuqishëm, unë fitova diçka dhe ktheva uh, vitin 2000. mi. Do më thënë, Kosova këtu është një sakrific nga egua personale dhe projekte të bashkëveprimit të ramës me vuqish. Unë kam shkruar pjesën e partë librit, po bëj pjesën e dytë, ku kam gjithë këtë periud dhe shpegoj që pse kjo e curi kam vajtur. Kam bërë një kritik të që jam shumë i knachur, kam kritikuar grenelin, që në fillimet e ti, mënyrën se si ka vepruar, dhja di më tepër edhe nga lidhjet dhe si funksionon të greneli dhe e pash me dhe më thënë dekorimin e ti nga Vucic-i për gjitha gjërat që arriti rriti greneli dhe politika e ti në ato momente. Prandaj, Kosova është lërmë njën, por unë mendoj që të tërë duhet jemi për Kosovën, sepse Kosova është në fakt simboli i atë dhe dashurisë, është ata që kanë luftuar për të mbajtur këtë kompë dhe me, meritojnë shdo gjë. Pytaj me fundit ka të bëjmë e Shqipërinë, Ajo është e dashur, është kontraverse, është shumë e bukur, është shpopulluar, për momentin është e shqetsuar. është një shtet i përplasur me disë dy regjimeve të forta, socializmit dhe kapitalizmit. Sot, Shqipëria nuk është do dëshmërisht në momentin e saj më të mirë. Kështë që në tërshëm, të dhëdua të bëjuve, përte në fundit kësa interviste, e mërë vete Shqipëria? Pasaj që i ka dodhur këto dhjetë vitet e fundit, me këta arogans dhe tendencë për të shkuar nga lindja, a më te për përndryshuar demokracinë, unë e shikoj me shumë shqetsim. Në qofë se ne, do më thëmë, forcat demokratike nuk me ndojnë seriosisht se këtë duhet të zgjedhin dhe të eqin këtë regjim, pa le të zgjedhin këtë duan, të zgjedhin një njeri, një gazetar, një uh, mjek të talentuar, kjo është le të bëjnë skemat e tyre, po që kërë regjim i ka ardhur në maj të undës zdo një riu dhe por e të ardhme në Shqipëris, kjo është sinekuanon. kuanon. Do më thënë duhet zgjidhur pa tjetër. Tre publikime interesante. Në mbirë shënimet e një ambasadori, një marveshje në loj shahun e fuqive të mëdha Balkanin, shëgullin e njiste një pjesa e pari, ju përshkroni të dytën, dhe boshtet e mbive ndosurat të politikës djashme për një diplomaci aktive në shëgullin e një pra në fund ju do lini libra. Ajo është rëndësishme, këte ka nga një migu im, Virgil Muqi, i cili ka bërë edhe redaktimin dhe, dhe parathënje në libri dhe më tha, njerëzit arrojnë shpetë, si do mos ne nivellion, lër liber, tha, libri është diçka shumë e madhe. Në qofë se ke, për të dëmë, se dhe mund të mos kesh. Shumë farim që erdhët në studio ishte shumë interesante, gjithë, biseta për mua, nuk kisha dyshuar për para. Uh, të dashë të leshikues, hapër hë, unë nuk me ndojë se do të duhet të shkryaj libra. Do të qëndroj të kë uh, gazdaria e folur, radiofonike, televizive. Zotin Nesho, të cilin e intervistuam sot në një intervist në ndryshe, jo si kolegët e mi me e të tjera, në televizionet të tjera, për politikën në aktive të momentit, u munduam bëni me të një intervist uh, më të brëndshme, përmërsi se emrat, dalin her pasere për të për të bërë mëndimin të dalushëm. Zotin Nesho ka lindur në vitin 1956, të më thënë diku 8-9 vjetë pas përfundimit luftës dytë botërore, kur botë ambas lufte ka një energjit të re. Pse e përmëndu këtë? Sepse krejt në fund, kur ju të largoheni dhe dëshironi që të meri me vete diçka nga gjithë këj komunikimi ju një fundit, Kalifano ka bërë një këngë të jashtë da koshme që ka kënduar Mia Martini. Ju mund të kërkoni me titullin La Nevikata del 56, bora e madhe e vitit 1956 në Romë, në atë qytetë të përjetëshëm, ndryshoj ka që shumë bardhësia, sa njerëzit nuk e lezonin më vjetërsin, imperfeksionin, por patëm një dehje të jashtë nga uniformitet i bardhë. Këngën e ka kënduar Mija Martini në mënyrën më, më spektakolare të mundshme. Unë ju dhuroj juve me bravurën e saj, ja? një mendim të vogël për të marrë me vetën, e do të akomi për sërit Martini që vjen dhe atër e ju pacin një aftë të barë.